Sërish së bashku për përfunduar ashtu siç duhet një javë, duke qenë se është ditë e premte data 12 korrik, pa e kuptuar erdhëm në ditën e premte me shumë të ftuar, me mjaft informacione këtu në Dita Jonë, siç bën për herë nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mirëmëngjes nga unë Alona Mira. Mirëmëngjes nga unë Blendi Sala, mirë se keni ardhur në Dita Jonë, zonja e zotrinj, ne vim në shtëpitë tuaja gjithashtu për t'ju sjell ta të ftuar dhe tema interesante që kemi përzgjedhur për sot. Dorian Kodra, producenti politikës në Radio CNN, vjen sot në program si çdo të premte për të folur për politikën që u zhvillua gjatë kësaj jave në Shqipëri. Do të flasim me Dorin për procedurat e shkarkimit të presidentit të Meta, të cilat kanë marrë udhë në kuvent, ndërkohë që opozita e bashkuar ka nisur një tur në vend dhe kërkon të provojë manipulimet e pretenduara prej saj, duke marrë materiale zgjedhore. Këto dhe të tjera pas pak në Dita Jonë. Me kolegen Rosalba Bejdo, e cila sjell rubrikën Bota në një javë në programin tonë, sot do të flasim për ndërrimin e pushtetit në Greqi pas zhvillimit të zgjedhjeve atje të dielën e kaluar. Do të flasim gjithashtu për konfliktin midis presidentit Trump dhe ambasadorit britanik që përfundoi në dorëheqjen e këtij të fundit, si dhe për mënyrën se si Zoran Zaev, kryeministri i Maqedonisë së Veriut, ra në kurthin në një telefonate mashtruese. Metamorfoza e një kryeqyteti është romani i ri shkrimtarit Julieta Liçka, i cili vjen 5 vjet nga vepra e tij e fundit. Një roman i cili ndjek një grup banorësh të Tiranës në diktaturë dhe pastërnisë së saj, për të parë se si këta ndryshuan ideale dhe strea shpirtërore përgjatë kësaj metamorfoze shoqërore dhe individuale. Autori Julieta Liçka do të na bashkohet sot në orën 8:30 për të biseduar natyrisht rreth librit dhe jo vetëm. Jo vetëm kaq zonë zotrinj, edhe zëvendës ministri i Brendshëm, Besford Lamallari, do të jetë sot me ne, do të flasim pak për zyrën e Europolit që është hapur në Shqipëri, për rëndësinë e saj gjithashtu. Por tani do të kemi një pyetje për ju, siç e kemi çdo mëngjes këtu në Dita Jonë. Po, kemi vendosur një pyetje në Radio CNN, jemi ditë e premte, menduam ta marrim sa më lehtë këto ditë që jemi i paraprim fundjavës, me kë apo ku e gjeni pra prejen pas një dite të lodhshme? Cili është personi që ju ngushëllon pas një dite të ngarkuar me punë dhe ju konsumoni ato orët e fundit, ndoshta përpara se të shkoni për të fjetur dhe për të ristartuar pastaj një ditë e re. Duam të dimë opinionin tuaj, pra të na shkruani në faqen e mos e di do më bëshpyti mos apo. Nuk po ta bëj. Në ADCN në faqen e Facebookut. Pra me kë për këtë. Pra me kë lëkundeni, po themi. Në fund të ditës, po mund të jetë edhe një vend, mund të jetë edhe se e thoshim ku ose me kë. Pra ka njerëz për shembull që duan të bëjnë diçka, kanë një hobi apo diçka me cilën merren edhe me ku gjejnë qetësi, po themi mbas një dite të lodhshme, shumë njerëz aplikojnë këtë apo një vend ku duan të shkojnë e gjejnë një lloj paqe apo. Me që nuk më pyetet e përgjigjem vet? Jo, unë bëj pjesë të ata njerëz të cilët më pëlqen ose të shkojnë palestër ose të vrapoj. Kjo është mënyra më e mirë për të, është një antistres fantastik dhe që vërtet harroj çfarë kam kaluar gjatë një vite të gjatë. Dhe je përqendruar te ushtrimi pastaj atë. Unë sapo jam bërë baba për herë të dytë, kështu që mos më pyet për se ku e gjej unë aty midis njëri nga dhomat e po. Shumë mirë. Ti je një baba, siç do të thotë raste i çmendur mbas vajzës, kështu që er bebesh ton. Ti marrësh herë dhe është një antistres gjithashtu. Okej, do të flasim tani me kolegun tonë që na pret në anën tjetër tek redaksia e ADCN, në Sherion Dushi, i cili na informon çdo mëngjes, ka gati blogun e parë informativ. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Sherion, ti nuk shpëton pa i dhënë përgjigje. Është e premte, s'ke si. Po. Ti ku çlodhem unë pasi ditë të lodhshme? Ku shplodhesh? Në dhomën time, me krevatin tim. Oh. Shumë interesante, nuk mund të bëjmë pyetje të mëtejshme, kështu që fle. Nuk ta zgjidhun dilemën, pa merat. Fle me grupe apo jo me krevatin, me krevat. Për muzikën, si me krevat kam Kam vetëm një krevat, një jës. Me bahun atë. Stop, lajme direkt Erion. Mbledhja e shkurtër teknike ishte ajo e Komisionit Hetimor për shkarkimin e presidentit Meta. Kreu i shtetit e ka të detyrueshme praninë në një prej mbledhjeve të këtij komisioni sipas rregullores së kuvendit dhe ligjit për hetimet parlamentare. Thirrja e tij pritet të bëhet në muajin shtator me nisjen e sesionit të ri parlamentar. Për 3 muaj, parlamenti do të hetojë shkeljet e presidentit, që sipas shumicës janë disa ku dekreti për anulimin e datës së zgjedhjeve kryeson listën. Halit Valteri dhe Alket Hyseni do të jenë relatorët që do të hartojnë planin e hetimit.
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të hap 11 kuti në Bashkinë e Lezhës pas kërkesës ankimore të Partisë Konservatore Albania dhe kandidatit për kryebashkiak Eduard Ndocaj. Ankimuesit thanë se rezultoi mospërputhje mes numrit të votave dhe votuesve. Partia Socialiste mbështeti gjithashtu kërkesën. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Zguri propozoi që të ketë hetime dhe për listat e zgjedhësve në kutit që do të hapen, por nuk gjeti mbështetje. Shoqata e gjyqtarëve paditi qeverinë dhe gjykatën administrative dhe atë të apelit për vendimin e heqjes së pasaportave diplomatike. Sipas tyre, qeveria ka cënuar statusin e gjyqtarit ndaj kërkohet rikthimi i pasaportave. Ministri në detyrë Gent Sakaj, me ardhje në krye të diplomacisë shqiptare, vendosi heqjen e pasaportave diplomatike për 350 persona, mes tyre gjyqtarë që nuk kanë kaluar procesin e vettingut apo të cilëve u ka mbaruar mandati. Ish deputet gjithashtu, por edhe zyrtar të tjerë. Të rinjt kërkojnë mundësi më të mira jashtë Shqipërisë. Vetëm në 10 ditë, 2600 maturantë kanë legalizuar dokumentet për të filluar studimet e larta në universitetet e Europës. Gjermania, Austria, Franca, Italia dhe Turqia janë shtetet ku të rinjt kanë aplikuar për të nisur studimet e larta, kryesisht në degët ekonomi, mjekësi dhe informatik, ndërsa një vit më parë Qendra e Shërbimeve Arsimore legalizoi rreth 15000 diploma të maturantëve që aplikuan për jashtë Shqipërisë. Italia po përballet me kapriçot e motit, ndërsa brigjet e Adriatikut u prekën nga stuhit, Sicilia po lufton me flakët. Pamje të publikuara nga Brigada e Zjarfikësve tregojnë përpjekje për shuarjen e flakëve pranë Palermos dhe Katanias. Erat e forta penguan operacionet, por autoritetet lokale bëjnë me dije se tashmë situata është në kontroll. Ndërkaq në qytetin e Peskaras, në brigjet e Adriatikut, të paktën 18 persona u plagosën gjatë një stuhie, ku kokrat e breshërit kishin madhësinë e një portokalli. Rreth 200 pisha të vjetra u rrëzuan pranë Ravenës, e përmbytje pati në rajonet e Markes, Emilia Romanjas dhe Abrukos. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Bashkë miropafshi. Faleminderit Erion për informacionet e para të kësaj dite, ndërkohë që ne vazhdojmë të informojmë teleshikuesit tanë. Në momenti është e premte, jemi përpara fundjavës për mësuar si do të jetë edhe moti në Tiranë, në Shqipëri dhe Kaliente po shpresojmë, po do ta marrim vesh nga personi i dur. Patjetër, jemi në linjë të drejt për drejt me Tanja Pori, meteorologen tonë, e cila është jashtë studio si çdo të premte. Tanja, mirëmëngjes. Dhe duam të dim çfarë ka të veçantë. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi. Dita e sotme, pse jo edhe si do të shkojë dhe fundjava? Dita e sotme në fakt ka të veçantë atë që duket e pabesueshme, janë vesh me mëngë të gjata në këtë orë të mëngjesit. Sigurisht që mund të qëndrosh me mëngë të shkurtra, por ajo çfarë vlen të theksoj për shqiptarët për këtë fundjavë është se dita e sotme dhe deri vonë pas ditën e së shtunës do të jetë pjesa më e favorshme e kushteve të motit, pasi është e favorshme për neve që punojmë, është e favorshme për ata që që kanë zgjedhur të pushojnë dhe të kenë pushimet e vitit në këtë periudhë të verës. Ndërkohë, pas ditën e së shtunës, kemi sërish një tjetër sistem e vranësira i cili do të sjellë shira në të gjithë territorin shqiptar, fillimisht pas vinë shirat në veri dhe më pas gradualisht gjatë natës do të kemi shi në të gjithë territorin shqiptar, priten sasi të konsiderueshme. Pra, do të jetë një ngjarje e përafërt me ngjarjen e 2 ditëve më parë, por jo e atyre për masave. Më pas dita e dielën mbetet me fillime dhe vranësirat do të jenë të dukshme gjatë ditës së diel, megjithatë rreshtit e shi do të jenë afat shkurtra të përkohshme, si edhe jo në të gjithë territorin shqiptar, do jenë në zonat të izoluara, kryesisht në veri dhe në zonat malore. Tanja, sa ndërsa mund të temperaturat në fakt mbeten nxehti i madh, më fal që të ndërpres. Sa mundsi ka që ai nxehti që ne përjetuam gjatë kësaj jave të rikthehet sërish, Tanja? Po, në fakt ky moti freskët vijon deri nga data 17-18, por presim pas datës 20 Aulona dhe në fakt nga data 23-24 presim një tjetër valë të nxehtit e cila të na bëjë që shiko, jo, nuk ikën vapa me korrikun. Besoj që do të jenë temperatura mbi 38 gradë Celsius. Pra në 10 ditën e fundit të muajit korrik kemi dhe besoj na shoqërojnë dhe ditët e para të gushtit. Super. Okej, faleminderit Tanja. Ja ku morëm edhe këtë informacion të parë të motit këtu në A2 CNN për ditën e sotme me zonën zotëri me Tanja Pora, meteorologun ton.
Është freskët për momentin, që kemë se si të jetë situata në trafik, megjithatë mbajini mend këtë, pra gjysma e dytë e korrikut. Me sa duket. Do të jetë e ububujshme. E nxehtë. Mirë, shkojmë pak trafikun në Tiranë. Do të shikojmë hartën që ofron Google sot në mëngjes për të parë se si paraqitet situata e trafikut në këto çaste. Nëse shikojmë pjesën e majtë e ekranit, mund ndallojmë rrugën Teodor Keko, ajo është unaza e re, paraqitet shumica e saj në të gjelbër, ka pak trafik siç mund ta shohim këtu në rrugën e Kavajës drejt kombinatit zonja Zotrin në mbasi keni kaluar edhe mbikalimin e unazës së re, do të hasni atje vështirësi në vajtje apo në kthim nga kombinati. Shohim rrugën Dritan Hoxha, e cila paraqitet jo keq në këto momente, ka ngarkesë edhe pse është ende herët, por kjo është në semaforët për momentin. Unaza e sipërme ka pak ngarkesë, shënohet me portokalli, rruga Asim Vokshi dhe Reshit Petrela, pra zona që shkon nga gjimnazi Hari Fullësit drejt ish stacionit trenit, edhe më tutje në rrugën Ferit Gjajko tek tregu industrial, kjo ngjeshë disi dhe qendra spitalore universitare Nën Tereza gjithashtu ka pak trafik atje në semaforin që ndodhet në atë pozicion të rrugës së Dibrës. Rruga e Dibrës nga ana e saj duket mirë edhe në takimin e saj me rrugën e barikadave, e cila zakonisht në këtë orë të mëngjesit fillon edhe bëhet e vështirë, për momentin është e kalueshme, mund ta shikojmë të shënuar me të gjelbërt rrugën e Dibrës, ndërsa i afrohet qendrës së qytetit, edhe unaza e poshtme, pra bulevardi Jeanne d'Arc, në zonën e Ministrisë Jashtme, nga Brylli drejt rrugës Elbasanit, paraqitet jo keq, shumica e tij e shënuar me shile, madje edhe rruga Elbasanit, mund ta themi. Shohim se që nga qyteti Studentit deri në takimin e saj me urën e Lanës është me të gjelbër, vetëm pak tek semafori ka pritje atje, por dallojmë në rrugën e vjetër që ka trafik, ndërsa ngjiteni për lart, pra dalja nga Tirana përmes rrugës Elbasanit shihet se është e shënuar me portokallit sepse ka më shumë trafik. Kaq mund të themi për këtë moment është një Tiranë e qarkullueshme, pak trafik po bëhet edhe në rrugën Abdyl Frashëri, zonja Zotrin që lidh sheshin Wilson me bulevardin Dëshmorët e Kombit, përveç kësaj Tirana ende herët siç është tani është e kalueshme, ora 7:12 minuta. Mirë, ishte ky edhe një tjetër informacion që shpresojmë t'ju vlejë në këtë fillim dite, por ecim më tej. Kemi tjera informacione për t'u dhënë. Është momenti i sportit tani dhe për këtë na vjen në ndihmë kolegu Erald Kodheli, i cili është në linjë të drejtë për drejtë me ne. Mirëmëngjes Erald. Mirëmëngjes Erald. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes të gjithë shikuesve të Dita Jonë në A2 CNN. Erald, përpara se të fillosh, e di që je gati për të filluar me informacionet e tua. Ti bëjmë Eraldit atë pyetjen e Po bëjam edhe pse të mos ja bëjmë Eraldit atë pyetje. Pra ku e gjen ti prehjen Erald? Mbasi ditë të lodhshme. Nuk e di, është shumë e vështirë, duke qenë se vuhet edhe nga pagjumësia, kam shumë të vështirë ta them këtë, por gjithsesi një pjesë e kohës me familjen apo me shoqërinë, ajo është kryesorja për të kaluar një ditë shumë të lodhshme. Ka ndodhur përgjigjesh që nga Netflix deri tek po themi plazhet e jugut e tjerë, kështu që ju mund dërgoni tuajën zonjën Zotrin, siç Eraldi ju përgjigjuni në Facebookun e A2 CNN ku shplodheni ju mbas një dite të lodhshme. Ja, më japim një kolegu tani. Patjetër. Do ta nisim me njëherë me atë që mund të jetë edhe lajmi i ditës sotme, pasi kjo e premte data 12 korrik 2019 pritet të jetë një datë shumë e rëndësishme për futbollin evropian, për futbollin shqiptar, për mbi të gjitha për Skënderbeun. Sipas njoftimit të mëparshëm të klubit Korçar, kjo do të jetë dita kur gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozan do të jap vendimin për betejën ligjore të klubit të Skënderbeut me UEFA-n. Konfederata Evropiane e Futbollit e përjashtoi për 10 edicione nga arena ndërkombëtare dhe e gjobiti me 1 milion euro me akuzën e trukimeve. Për UEFA-n vendimi lidhet me një prej betejave më të rëndësishme në histori, ato të luftës së paracaktimit të rezultatit, ku janë investuar shumë para dhe energji. Për Skënderbeun vendimi i kasit në Lozan lidhet ngushtë me të ardhmen e klubit, që në dekadën e fundit ka dominuar kampionatin, ndërsa ky vendim pritet të ndikojë edhe në futbollin shqiptar në tërësi. Transferimi në Amerikë për të qëndruar pranë familjes nuk ka ndikuar në karrierën e Ansiagollit. Në moshën 36 vjeçare, ish kapiteni i kombëtares ka shtuar në palmaresin e tij një tjetër trofe. Pas 16 kupave të fituara mes Shqipërisë dhe Azerbajxhanit, mbrojtësi i majt u shpall kampion i konferencës së Atlantikut Verior në ligën e dytë të futbollit amerikan. New York Cosmos fitoi kampionatin dhe festa për ish Kuqeziun ishte më e bukur, pasi ai realizoi edhe golin e fitores 1-0 duke shënuar në mënyrë spektakolare, këto janë edhe pamjet. Ky ishte edhe trofeu i parë për Ansiagollin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Me një të kaluar të shkëlqyer si futbollist, ku ka luajtur në Premier Ligën angleze dhe tashmë në rolin e trajnerit, Artim Shaqiri analizoi duelin e Partizanit me Karabakun. Sipas legjendës shqiptare të futbollit në Maqedoni, të kuqt kanë 50% shanse për të kualifikuar në takimin e kthimit. Për A2 CNN, Shaqiri zbulon se drejtuesit e kampionëve të Azerbajxhanit u befasuan pozitivisht nga paraqitja e skuadrës së kuqe. Normal është, kjo është ndeshje 50-50, 0-0. Një gol vlen shumë për Partizanin në fushën e ujit. Kështu që unë i dëshiroj gjithë mirat edhe kam besim që mund t'ia dalë në fund. Është si një personazh shumë i lidhur edhe me Karabakun, ku keni kaluar karrierën. Cili mendoni se nga këta lojtarët e Partizan, nga këta yje të rinj apo edhe lojtarët konfirmuar, mund të ishte gati që të luante ndoshta te kjo skuadër? Ju gjatë gjithë ndeshjes ishit i shoqëruar edhe me pjesëtarët e stafit teknik. A pëlqyen ata ndonjë lojtar në veçantë? Tash janë bisedat e cilet nuk tregohen para kohë, kështu që do të mbesin sekrete, por u la përshtypje ekipi se si u tregon, se si luajtën deri në fund. Kështu që pjesën tjetër e lëm kohës tregon. Kjo ishte gjithçka për këtë hapësirë të parë sportive. Blendi dhe Ulona linjën sërish për ju. Faleminderit Erald. Ja ku e morëm zonën zotrin dhe informacionin e parë sportiv për ditën e sotme. Jeni gati për leksionin e historisë. Po, sepse duam të dimë se çfarë ka ngjarje të rëndësishme në histori në datën 12 korrik. Është pikërisht kjo rubrikë tani dhe më pas do të jemi me mediat online për të klikuar në informacionet që janë natyrisht të kësaj dite të këtij mëngjesi. Rikthehemi. 100 para erës së re, lindi Jul Cezari, general romak, nga familja aristokrate që pretendonte se e kishte prejardhje nga Lullus, biri i princit legjendar trojan Enea. 1543, mbreti anglis Henry VII martohet me gruan e tij të gjashtë dhe të fundit, Catherine Parr. Martesa u krye në pallatin Hampton. 1580, botohet Bibla e Ostrogut, një nga librat më të hershëm të shtypur në një gjuhë slave dhe botimi i parë i plot i Biblës në slavishten e vjetër apo slavishten kishtare. Nuk dihet numri i kopjeve të shtypura, por historianët thonë se nga botimi i parë i vitit 1580, sot ekzistojnë rreth 300 kopje. 1862, Kongresi Amerikan autorizoi ndarjen e medaljes së nderit. 1962, grupi Rolling Stones jep koncertin e tij të parë në klubin Mark në Londër të Anglisë. 1986, regjistrohet një doppio CD në stadiumin Wembley i koncertit live të grupit Queen në Angli. 2005, Alberto i Monakos bën betimin si princi i ri i Monakos. Kthehemi edhe një herë këtu në A2 CNN, zonën zotrin, tani për të parë disa prej titujve të mediave online në këto çaste. Do të fillojmë me faqen e televizionit tonë, siç bëjmë çdo mëngjes. Kjo është në a2cnn.com. Po, ja ku kemi dhe me faqen kryesore të televizionit tonë, ku në qendër të vëmendjes është shkarkimi i presidentit. Meta do të thirret në shtator në komision. Shkarkimi i presidentit nis puna e komisionit hetimor. Dhe deklarimi i Ramës, Meta ka luajtur deri në fund me zjarrin, duhet hetuar dhe ndëshkuar nga ky kuvent. Por ndër të tjera mund të lexoni, Ali Beja i ftuar djet përballë Endri Gjafos, ndër të tjera ka thënë, Bardh do të ham dhe diktaturën nuk e pranojmë. Por mund të lexoni sërish në A2 CNN, Bardhi, shkarkimi i presidentit, telenovela verore e Ramës. Celibashi, kërkesat për materialet zgjedhore legjitime, KQZ duhet ta pranoj. Dhe në brendësi të faqes pranohet kërkesa e Ndocajt, KQZ do të hap 11 kutit në Bashkinë e Lezhës. Basha takim me kolegjin e kryetarëve dhe kryebashkiakët demokrat, jep 2 porosi. Dhe fundi që lexojmë tek A2 CNN, Teuta nuk ja del në Letoni, i duhet një mrekulli për kualifikimin. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni në faqen e A2 CNN në këtë mëngjes, paruar dhe duke ju këshilluar që të shkarkoni dhe aplikacionin tonë në celularin tuaj për të qenë gjithmonë të informuar me lajmet dhe gjithçka tjetër që ndodh dhe që transmetohet në ekranin tonë. Ja ku e keni, a2cnn.com është aplikacioni që ne ju këshillojmë. Ecim më tej. Shkojmë tek Panorama, zonë zotrin, për të parë se cilët janë titujt e fundit të hedhur në këtë media. Eduard Ndocaj bind në thonjza KQZ-n për hapjen e 11 kutive në Lezhë, PD, po përdoret marifeti i Idajet Beqirit. Çfarë synohet me këtë veprim? Ky është titulli i parë pra që lexojmë tek Panorama. Ndërkohë,
Takim Rama Basha, Pascal Milo, nëse do t'jetë një fatkeqësi për vendin, është çfarë paralemëron pra kryetari i Partisë Demokracia Sociale. Korrupsion, mungesë transparencë në tendera, dash raport për klimën e investimeve në 2019 dash pra Departamenti Amerikan i Shtetit, ja problemet që hasin investitorët në Shqipëri. Është Departamenti Amerikan i Shtetit pra që shkruan raportin e fundit mbi klimën e investimeve në 2019 dhe ngre shqetësime si korrupsioni dhe mungesa e transparencës sa i përket qeverisë tonë dhe mënyrës se si i menaxhon ajo këtë punë. Zgjedhjet si këto mos i paqim kurrë, është Astrid Patozi i cili thotë ngritja e Komisionit Hetimor për shkarkimin e Metës është i neveritshëm pra kreu i Partisë Bindja Demokratike sipas Panoramës ose koordinatori më saktë i Bindjes Demokratike. Samiti i Berlinit nisi me Tiranën dhe Beogradin, Bushati. Pse u zhvendos në Shkup? Ka rëndësi simbolika, skenar ogurzi nëse Greqia pra do të pengoj procesin. Mbajeni vajzën Dua Florint, trondit e ëma e 18 vjeçare që përdhunua nga babai për 3 vite me radhë. Ajo e braktis të bien. Ky është titulli i fundit që lexojmë në mënyrë makabre tek Panorama dhe shkojmë më tej në një tjetër media sot mëngjes për të parë se cilët janë titujt atje. Ecim më tej dhe shikojmë të tjera lajme, jemi me mapon dhe titujt kryesor të saj. Bushati, pse procesi i Berlinit u zhvendos nga Tirana dhe Beogradi. Pjepri kalp i një shteti të rem është karikatura që vjen nga Bujar Kapexhiu tek Mapo në këtë mëngjes, raporti Dash, Shqipëria, vendi vështirë për të bërë biznes. Skandali. Pjepri në tregjet e Tiranës me substanca kancerogjene, është ky pra një tjetër vëzhgim që vjen tek Mapo. Alarmi, popullsia në Shqipëri do bjerë në 1 milion banor. Kuvendi thret metën në shtator, Bardhi, telenovela verore e Ramës. Tjede tani shkruan për shëndetin e Merkel, e dëgjon himnin ulur, pra shkruan ai ndër të tjera. Mustafaj, qeveria u delegjitimua me rezultatin që mori në 30 qershor. OSBE kundër paketës antishpifje, cënon lirinë e shprehjes. Dhe fundit që lexojmë tek Mapo, shijoni plazhin të premte dhe të shtunën kur rikthehet shiu, pra ka të bëjë me motin në këtë fundjavë edhe me planet që një pjesë e mirë shqiptarëve kanë pra për ta kaluar atë gjatë në Bregdet. Por ecim më tej. Edhe unë jam me ta. Le të shikojmë tani se çfarë ka tek shqiptarja.com sot mëngjes zonë zotrin, disa prej titujve kryesorë atje shumë shpejt. E kalojmë këtë të ndosjet pasi lexuam në një tjetër media është njëjti lajm praktikisht. Shohim të parën këtu poshtë, Murrizi nxjerr videon e mitingut të Berishës në 97 dhe shpërthen ndaj ish deputetëve demokrat. Ku ishit ju? Dhe pastaj përdor sa fjalë të pahishme për t'i etiketuar ata. Shohim më tutje pastaj një tjetër lajm tek shqiptarja.com e nxorën informacione për depën e armëve të bandave në Elbasan. 4 oficerë janë pezulluar, pra ka shkuar në 4 numri efektive të pezulluar që akuzohet se kanë nxjerrë informacione hetimore lidhur me arsenalin e armëve që u gjendën në aksin Elbasan Papër, pra armatimet përdorura këto nga grupet kriminale në këtë zonë. Një tjetër prokurore do t'i nënshtrohet Spakut, edhe bashkëshorti i prokurores Elida Kacini Celami është pjesë e sistemit të drejtësisë. Pra, ky është një lajm tjetër që pasqyrohet tek shqiptarja.com sot mëngjes. Ndërkohë, nga moti rreshtet e shiut lajmërohen për fundjavë, ne kemi tajin që na i ka plotësuar të gjitha këto nevoja informative. Ndërkohë lexojmë nga politika, Meta dhe Ruçi bashkë në rresht të parë, ambasadorja e SBA-s i përmend kushtetutën është në fakt e ngarkuara me punë, jo ambasadorja e SBA-s pra Leila Moses Once, dhe gjithashtu lexojmë të fundit këtu, OSBE vlerëson paketën antishpifje të qeverisë shqiptare, një analizë pra lidhur me këtë paket antishpifje nga OSBE, e gjeni tek shqiptarja.com sot mëngjes. Mirë, ecim më tej, jemi me një tjetër media në këtë mëngjes për të parë dhe tituj dhe informacione të tjerë, jemi tek Java News. Patozi, shtëpia politike e Metës është goditur fort, LSI nuk ka më asnjë pushtet. Basha nxjerr zbuluar të vetët, mos dilni nga zyrat deri në zgjedhjet e reja. Ankesa Eduard Ndocaj, KQZ hap nesër 11 kuti të Lezhës. Nxorën informacion për armët, pezullohen 2 zyrtar të tjerë në Elbasan. Zgjedhjet e 30 qershorit certifikohet fitoria e Veliajt dhe Pjetrit. 72 deputet rezolut për Markun, lufto korrupsionin, presim deri në tetor. Shkarkimi i presidentit, Meta do të thirret para komisionit në shtator. Rama inspekton në fabrikën e re për Barnat, mundësi e mirë për bashkëpunim me AKU. Gjykata e Elbasanit konfirmon mandatin e Gledian Latjas për të drejtuar Bashkinë e Elbasanit. Komisioni për shkarkimin e Metës, Manja, për 3 muaj do të bëhet hetimi plot. Dhe fundit që lexojmë tek Java News,
Tensione në ngushticën e Hormuzit, 3 anije iraniane sulmojnë tankerin britanik me naft, pra është ky lajmi që vjen nga arena ndërkombëtare, por ne ecim më tej dhe jemi me një tjetër media në këtë mëngjes. Çisterin. Kthehemi tani tek një tjetër media zonë zotrinj, është Monitor me lajme ekonomike sot në mëngjes. APP bizneseve respektoni fondin limit të tenderimeve me vlerë të vogël në ndërtim. Është Agjencia e Prokurimit Publik pra që risjellën vëmendje autoriteteve kontraktuale që të respektojnë rekomandimet e dhëna më herët të procedurave të prokurimit. Tjetër lajm tek Monitor, shqiptarët paguan tarifa korrupsioni për shërbimet publike 3 herë më shumë se sa në rajon, pra edhe tarifa e korrupsionit tek ne llogaritet e lartë. Qeveria nuk ka bërë gati shpronësimet për hekurudhën Tiranë-Durrës, vonojnë projektin. Ndërkohë, një tjetër raporti Shqipëria me remitancat më të ulta në rajon për 2018, pra një tjetër lajm depresues nga ana ekonomike. Ndërkohë, KE, vala e heceve të reja, politike gabuar, po dëmton rënë turizmin dhe bujqësinë. Lexojmë tek Monitor, më pak biznese që merren me kërkim dhe zhvillim, Shqipëria po mbetet pas. Okej, të gjitha pesimiste sot në mëngjes, paktën nga arena ekonomike, ne shkojmë më tutje. Eci më tej tani dhe jemi në Kosovë dhe koha.net për parë detitit kryesor atje. Mije akuzon Ahmetin se nuk u angazhua për gjetjen e lokacionit për sallën e koncerteve. Por mund të lexojmë të tjerat e koha.net, Ministria e Infrastrukturës hesht përballë kërkesës për heqjen e monopolit në homologim. Mund të lexojmë të tjera, Tahiri mohon se ka pasur konflikt interesi në provimin e noterisë. Gjykata jep të drejtë një noteri të punojë 5 vjet pas daljes në pension. Lexojmë të tjerat e koha.net, nis gjykimi i Gjokiqit i dyshuar për krime të luftës në Kosovë. Gjendet pa shenja jete një mitur në fushë Kosovë. Lexojmë gjithashtu në koha.net, Buxhovi, vendvendosja nuk mund të kërkojë luftim të korrupsionit në shtet pa i luftuar brenda partisë. Dhe e fundit që lexojmë te koha.net, Savicevic thotë se Tumbakoviqi e trastoi malin e zi, pra është ky lajm që vjen nga sporti, dhe ecim më tej tani nga Kosova, do të shkojmë në faqen e parë të CNN-it në këtë mëngjes. Okej, CNN.com zonë zotrin, shkojmë shumë shpejt disa prej lajmeve që ndodhen në këtë faqe. Në qendër të saj, një lajm interesant ka të bëjë me magjistarët e rinj dhe të vjetër kinez dhe faktin se si magjistarët e rinj në Kinë janë duke zbuluar sekretet e trukeve të magjisë dhe kjo është duke i nxehur, si thua, ata më tradicionalet, pasi nuk në kodin e magjistarëve, pra truket nuk duhen zbuluar. Gjithashtu lexojmë tek CNN se 35 pasagerë kanë qenë ata që u dëmtuan në një fluturim plot turbulenca nga Kanadaja drejt Australisë në qiejt, pra mbi oqean. Gjithashtu lexojmë se si Irani është një furi në rritje në gjirin ku janë duke ndodhur edhe gjithë këto konflikte, pra dhe goditja e cisternës britanike, ndërkohë që shohim se një përmbytje ka prekur kampin e refugjatëve më të madh në botë, që ndodhet në krahun e djathtë të faqes lart. Gjithashtu mund të lexojmë tek CNN nëse jeni të interesuar nga fusha kulinare, ushqime kineze pak të njohura ose që mos i keni dëgjuar kurrë, gjithashtu se si një shef francez, por nëse doni një moment mund të shfletojmë disa prej këtyre gatimeve kineze, por këto janë për shembull kuzhina, mund të kthehemi edhe një tek para, kuzhina e Shandongut, njëra ndër krajinat e Kinës, bëhet si udhëheqja e si thua kuzhinës kineze për shkak të ngjyrave të saj vibrante dhe paraqitjeve gjithmonë shumë spektakolare dhe artistike, siç mund të shohësh me këtë pjatë. Jo, kështu duket e bukur si pjatë, pavarësisht se aty nuk e di se çfarë ka, po gjithsesi kakalecat mund të dallohen atje, kastravecat mund të dallohen gjithashtu. Deri aty mirë. Deri këtu duket okay, mund të provohet. Shohim pastaj një tjetër, këtu jemi në kuzhinën e Hunanit, tjetër krajinë e Kinës, dhe kjo ka thuhet që është edhe më pikantja në Kinë, pra këtu përdoret speci edhe më shumë, edhe në fakt Hunani njihet si kryeqyteti i pikantes, për sa i përket kuzhinës kineze. Tjetër, kjo supa do të pëlqej, kam shtyhen si sportistët, sepse ka një përzierje të jeshilliqeve, siç i themi ndonjëherë, por edhe mishet aty. Kjo është nga Nanjingu, tjetër krahinë e Kinës, që është njëra ndër 4 kryesoret e kuzhinës dhe mbahet për prezantimin e shkëlqyer dhe shihet shumë të pasura, por ajo që kap edhe, si thua, merr zemrën e vizitorëve janë vermicelit, që përgatiten me gjakun e
patës. E patës, mirë. Deri këtu mjafton mirë. Këto tani? Këtu jemi në Hangzhou, ku hahet karkaleci në Tigan. Mirë, deri këtu jam okay. Këtu sepse edhe kjo kombinohet edhe me gjethe çaj aty, por se Hangzhou ka edhe detin pastaj. Fillon ato në fakt mos bëjmë si ekspert, por mua më boll që është diçka që tregojnë edhe si thua nuk e njoh. Ka kuzhinë që është e brendshme, si thua kontinentale, të rrequr dhe ka kuzhinë pastaj që ndikohet nga deti. Ku ka det pastaj natyrisht është gjithmonë. Ka një kuzhinë të çuditshme pak në për ne europianët e kanë apo deri diku. E di çfarë është shumë interesante dhe ajo që normalisht njihet si kuzhinë kineze nëpër botë, nuk ka të ngjarë me kuzhinën e vërtet kineze që do të shijoje nëse do të shkoje ta haje atje, sepse është shumë e komercializuar, e thjeshtuar, e amerikanizuar apo ku diun se çfarë. Shikoj edhe këtë për shembull, le të ndalojmë edhe te kjo. Kjo është nga djepi i kuzhinës kantoneze dhe njëri nga këto është pula bashkë me vesë skuqur, në mënyrën se si është gatuar atje. Mirë, okay. Po pula, po të shikosh, pula është bazisht gatuar, është vrarë, si ta quaj, është ndarë, është coptuar në copa të vogla që mund të hahet ashtu, por nuk e gjen se cila është kofsha, cila është. Mirë, ishte kjo rubrika e gatimit që mbezoj ta mbyllim këtu, ishte shumë interesante gjithsesi. Mirë, tani ulëm në shoqërinë e të tjera fotove që janë e fotove që kanë bërë xhiron e botës dhe më pas do të jemi këtu në studio për të qëndruar tek bota, sepse do të jemi me gazetare Rosalba Bejdo, me producenten e A2CNN, e cila si përherë na frymëzon edhe na bën të kuptojmë akoma mirë se çfarë ndodh në botë, çfarë ka interesante dhe si do të kuptojmë shumë ngjarje që ndodhin atje. Rikthehemi pas pak. Bota në javë quhet kjo hapësirë, kjo rubrikë që ne e kemi për herë gjatë ditëve të premte bashkë me producenten Rosalba Bejdo e lajmeve ndërkombëtare këtu në A2CNN. Përpiqemi të kuptojmë diçka më shumë se çfarë ndodh, edhe pse jo, edhe të shpjegojmë brenda këtyre mundësive të hapësirave që kemi në emisionin tonë se çfarë ndodh në arenën ndërkombëtare. Për këtë e falenderojmë si për herë Rosalba që është e pranishme në takimet e premte këtu në Dita Jonë. Atëherë, kemi tema interesante në fakt sot Rosalba, sepse kemi zgjedhjet në Greqi dhe ka larmishmëri temash. Po, kemi natyrisht dorëheqjen e ambasadorit britanik, rasti pa precedent. Po, kështu që edhe ajo besoj ka të bëjë shumë, por kemi gjithashtu edhe atë shakan shtubin politike që shkaktoi telefonata rrengu i dy humoristëve rus me kryeministrin e Maqedonisë Veriut. Interesante këta humoristë, fraksion oficer. Po gjithsesi, para se të shkojmë tek gjitha këto, e di që ka një kronik për këtë, për ta parë, e për të futur pak në temë, dhe pastaj kthehemi bisedojmë një nga një këto çështje dhe ngjarje interesante bashkë me Rosalba. Grekët përcollën qeverinë e majtë Aleksis Tsipras në zgjedhjet e përgjithshme të së dielës, duke rikthyer në pushtet konservatorët e demokracisë së re. Me premtimin e uljes së taksave dhe rritjen ekonomike, pjesëtari një prej dinastive më të fuqishme të skenës politike greke, Kyriakos Mitsotakis, mundi rivalin me rreth 40% të votave. Tsipras pranoi mes emocioneve humbjen dhe tha se kishte qenë i detyruar të ndërmerrte vendime të vështira me kosto të lartë politike. Mitsotakis ka kundërshtuar fort marrëveshjen për emrin e Maqedonisë së Veriut
duke cilësuar si vjedhje të identitetit grek dhe ka paralajmëruar të vendosë veto ndaj integrimit të Shqipërisë në BE. Kritikat ndaj presidentit amerikan i kushtojnë postin ambasadorit britanik në Washington. Sir Kim derog dha dorëheqjen pas polemikave që shkaktuan emailët, ku e quante të paaft dhe jo funksionale administratën Trump. Presidenti amerikan e cilësoi ambasadorin një budalla dhe kërcënoi se nuk do të bashkëpunonte më me të, por qeveria e Theresa May i shprehu mbështetjen e plot diplomatit. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev ka rënë prej një loje të organizuar nga dy komedianët e njohur rus, Vovan dhe Lexus. Humoristët e kanë telefonuar kryeministrin në zyrë dhe e kanë vënë në lojë duke u shtirur, si presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Incidenti ka shkaktuar një val polemikash pasi kreu i ekzekutivit të Shkupit dëgjohet duke folur për tema të nxehta, si marrëdhënia Serbi-Kosovë. Ai thot gjatë telefonatës se presidentët e Kosovës dhe Serbisë kanë diskutuar për shkëmbime territoresh. Okej, ja ku i pam pra, të gjitha të përmbledhura në një. Po, dhe le ta fillojmë pikërisht me ngjarjen e parë. Jemi në Greqi ku mund të themi nuk më vjen të them fytyrë e re, sepse vjen nga një familje që bën politikën prej vitesh në Greqi. Jo vetëm nga familje që bën politikën, por edhe nga një parti e cila ka dominuar skenën politike për është pak i çuditshëm në fakt ky rikthim, sepse nëse Siriza dhe ish kryeministri pra i asaj kohe Tsipras fitoi pikërisht me këtë flamurin pra për të ndryshuar, për të hedhur këto barierat e politikës së vjetër, tani kemi një rikthim sërish të një familje tradicionale në Greqi. Si mund ta shpjegojmë? Vërtet, në fakt Tsipras erdhi në pushtet me pretendimet pra se do të ishte një imazh i ri, një fytyrë e re e politikës, i cili kundërshtoi këtë politikën e klaneve. Deri atëherë Greqia ishte udhëhequr nga dinasti, nga familje të pushtetshme politike, të cilat u fajsuan për faktin se çuan pra Greqi në buzë të humnerës për shkak të përfshirjeve në afera korruptive, për shkak të nepotizmit, pasi pjesëtarët të një familje mbanin disa poste dhe në asnjë vend tjetër si në Greqi kjo ka qenë shumë e theksuar dhe prandaj Tsipras erdhi pra si një fytyrë e re me premtimin që do të ndryshonte, do ta luftonte fenomenin e korrupsionit, nepotizmit dhe deri diku arriti e përmbushi premtimin e tij Alexis Tsipras, megjithatë dështoi në premtimin bazë në atë platformën kryesore të partisë së tij populiste të majt, erdhi në pushtet pra me pretendimin Greqia ishte në pikun e krizës ekonomike, erdhi me premtimin se do t'i kundërvijej trojkës pra, se do ta shkëpuste Greqinë nga programi i kursimit antikrizë, e cila pra kishte çoi në reduktimin e shumë vendeve të punës, në shkurtim e buxheti, e çoi pra grekët pra në buzë të falimentimit bizneset greke. Kujtojmë që ato ishte Pasoku që e qeveriste vendin, dhe pakënaqësitë në Greqi ishin në rritje pra për shkak të shtrëngimit dhe masave shtrënguese. Në 2015 kur erdhi Tsipras në pushtet, ishte në fakt demokracia e re Blendi, dhe në atë kohë erdhi pra me premtime shumë të mëdha Tsipras, megjithatë pasi bëri një referendum edhe pasi pra i tha grekëve që do të bënte dhe do ndryshonte situatën aktuale, arriti pra dhe bëri një kthes drastike turpëruese do të thoja, pasi bëri kompromis me trojkën, i vënë përballë kërcënimeve pra se nëse nuk do ta bënte Greqia do të rrezikojë një Grexit dhe Greqia pra nuk do të siguronte më paketën e tretë të shpëtimit e cila ishte atëherë jetësore për Greqinë. Le të kthehemi pak situatës para zgjedhjeve në Greqi, cilat le të themi u thirrën nga Siriza pra pas rezultatit të pakënaqshëm më herët, edhe thanë do bëjmë zgjedhje të përgjithshme të parakohshme. Sepse erdhën si populist, por disa nga veprimet që Tsipras ndërmori bashkë me Sirizën i kushtuan atij përshtimet. Si për shembull, veprim shumë antipopulist, siç ishte akordi me Maqedoninë e Veriut. Pra rënia dakord me Maqedoninë e Veriut shkaktoi protesta atje, populistët do të ishte që ne do ta çojmë kurrë, emri nuk vjen, por ai e mori këtë hap përpara dhe kam përshtimin që i kushtoi. Mund të themi që ishte edhe këto duheshin bërë në fakt, por ky e mori përsipër të Kosovës tani po paguan. Tsipras në fjalimin e humbjes u deshën shumë pak minuta pas shpalljes rezultateve të para që Tsipras ta pranonte humbjen, edhe pse kishte cilësuar këtë si një betejë për jetën apo vdekjen.
kam humbur, tha, sepse kam marrë vendime të vështira gjatë mandatit tim, por që isha i detyruar t'i bëja, t'i merja dhe kanë qenë nuk e ka patur të lehtë, dhe vendime që kanë pasur një kosto të madhe politike. I tillë ishte pra edhe ai i Maqedonisë Veriut, i tillë ishte ai i vendimit për të bërë kompromis me ndërkombëtarët për paketën e shpëtimit. Ajo marrëveshja me Maqedoninë e Veriut në fakt nga ndërkombëtarët cilësohet si një nga arritjet më të mëdha të qeverisë populiste të Alexis Tsipras, një prej arritjeve më të mëdha në arenën ndërkombëtare, megjithatë e bëri i uli popularitetin ndjeshëm në vendin e tij. Nuk e deshën grekët marrëveshjen me Maqedoninë e Veriut, e panë si një vjedhje të identitetit grek, e kundërshtuan ashpër, e shprehën në sondazhe që nuk e deshën, megjithatë ishte i detyruar Alexis Tsipras antipopullor dhe u paralajmërua që atëherë që do të kishte kosto vendimi i Alexis Tsipras në atë kohë. Nëse kjo është ky vendim për shtetari, po themi që ai e merr përsipër këto. Hedhim pak syt përpara me çfarë pritet të ndryshojë në Greqi. Mitsotakis në fakt është e çuditshme që janë habitur jo pak të gjithë me këtë rikthim të Mitsotakis në skenën politike të demokracisë së re, në një kohë pra kur siç tham, kur grekët e rrëzuan qeverinë atëherë me një vrull dhe me një bujë të furishme në kërkim të një ndryshimi dhe të një imazhi të re në politikë, pra duke kundërshtuar politikën e klaneve dhe të familjeve. Megjithatë Mitsotakis e prezanton veten si të shkëputur nga trashëgimia e familjes së tij, është vllai Dora Bakojanis, ka qenë kryetare bashkisë dhe ministre jashtme, edhe gjithashtu djali i kryeministrit. Djali i kryeministrit e vërtet, dhe i Konstantinos Mitsotakis, që ka qenë kryeministër në vitet 90. Nipi i tij është kryebashkiak i Athinës, ka pra lidhje të forta politike, megjithatë premton që do të ketë një shkëputje nga tradita familjare, do të jetë një figurë e re, i cili ka bëri fushat me premtimin për të reduktuar taksat dhe për të rimëkëmbur ekonominë. Tashmë Greqia është shkëputur nga paketa e shpëtimit, nuk varet më nga ndërkombëtarët, e megjithatë është nën supervizim të fortë të ndërkombëtarëve. Megjithatë Alexis Tsipras ju njoh merita për faktin se ka pasur ndryshime ekonomike, ka pasur një rritje të lehtë ekonomia dhe ulje papunësia, megjithatë Mitsotakis e akuzon se nuk ka bërë mjaftueshëm dhe ka thënë që do të rimëkëmbë. Dhe grekët janë grekët e rinj ata që e kanë votuar më së shumti, të cilët mendojnë se eksperienca e tij në fushën ekonomike është një bankier i diplomuar në Harvard dhe Stanford, kështu që ka formimin e dur për të bërë ndryshimet nevojshme ekonomike, mendojnë që do të arrijë ta bëjë këtë. Megjithatë ishte vërtet mbreslënse dhe fakti që menjëherë mbas humbjes ose paktën menjëherë sapo nuhati që po humbte, sepse dolën ato rezultatet e atyre sondazheve. Tsipras menjëherë e pranoi humbjen, falenderoi ose përshëndeti kundërshtarin e tij, dhe janë këto shembuj që kemi kaq afër dhe na vjen kaq i nath, na vjen kaq, po pse nuk ndodhin këto gjëra në Shqipëri? Ti ke shumë drejtë, po shikoni mbas shpinës tënde Rosalba, ndërsa fliset tani dhe momentin kur u shkëmbyen në zyrë, ai Mitsotakis hyn në zyrë dhe pastaj e përcjell kryeministin që civilizim, ky është pa ndonjë shkulje flokësh, ulërim. Nuk ka pasur ndonjë shembull negativ nga Greqia në këtë aspekt. Fjala e fundit që themi këtu, Syriza do të qëndrojë apo jo? Syriza nuk ishte një eksperiment. Një eksperiment. Syriza duket se megjithatë se ka 80 e ca deputet. Po, e vërtet. Partia fituese është mbi 150, por Syriza ka 80 e kusur deputet, kështu që është një forcë që do të qëndrojë dhe edhe Alexis Tsipras, pavarësisht se shkëputet aktualisht nga reflektorët e politikës greke, mendohet që nuk është një politikan i pasuksesshëm, ka pasur jo kalimtar, mendohet që mund të rikthehet sërish, sepse po shohim një cikël në politikën e çdo vendi këto kohë. Megjithatë do të thoja që është përmendur këto kohë edhe deklaratat e forta që ka bërë kryeministri i ri lidhur me jo vetëm me Maqedoninë e Veriut, që pati thënë do vendos veton pasi ai e kundërshtoi fuqishëm marrëveshjen për ndryshimin e emrit, po ka pasur edhe deklarata të forta për Shqipërinë, çka ka bërë që të komentohet edhe për këtë fakt, duke thënë pra që do të pengojë përpjekjet e Shqipërisë për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian nëse nuk respektohen të drejtat e minoritetit. Megjithatë, pavarësisht se është interpretuar si një lider që do të ndjekë një linjë më të ashpër ndaj Greqisë,
mendoj që në thelb ndaj Shqipërisë, më fal, mendoj që në thelb Demokracia e Re është një parti më e moderuar se sa Partia Populiste Syriza Alexis Tsipras dhe mendoj që çështja e Shqipërisë është një tast i nxehtë të cilin do ta prekte çdo politikan që do pretendonte pra të bëjë lideri i ri i Greqisë. Edhe Tsipras në terma më të moderuar e ka thënë shpesh dhe e ka bërë qartë, pra e ka përcjell mesazhin e tij se drejta e minoriteteve duhet respektuar. Shumë mirë. Mirë, atëherë kalojmë tani paksa edhe tek ambasadori i Britanisë të Bashkuara. Pikërisht atë po mendoja, pra gjithmonë Trump duket që her pas here pret nga një kokë politike kështu apo jo, nga këndvështrimi politik natyrisht, sepse ai i jep dorëheqjen për shkak se u zbuluan këto emaile pra ku kritikonte administratën Trump dhe Donald Trumpin. Ishte nevojshme për shkuar deri këtu? E kanë cilësuar një incident të pafat në fakt, pasi çdo ambasador duhet jetë i lirë të bëjë konstatimet e veta për politikën dhe për lideret politik në vendin ku punon. Megjithatë, është një rast që ka shkaktuar një furtunë politike, do të thoja, dhe ka vënë në marrëdhënie të sikletshme Shtetet e Bashkuara me Britaninë. Pikërisht në momentin kur Britania e Madhe po ndihet gjithnjë më izoluar ndërkombëtarisht për faktin që është në procedurat e Brexit. Dhe Donald Trump duket sikur e ka shfrytzuar këtë rast për t'ju kundërvënë në një mënyrë të paprecedent një aleati siç është Britania e Madhe. Pasi është e paprecedenta Ulona që një ambasador britanik të tërhiqet dhe të jap dorëheqjen pas kritikave të një presidenti amerikan. Nuk ka pasur raste në fakt, nuk janë zbuluar më herët kritika dhe raste të ngjashme, megjithatë ka pasur një rast vetëm në kohën e presidencës së Ronald Reagan kur ambasadori britanik bëri konstatime jo shumë pozitive për presidentin Reagan. Megjithatë, rasti nuk pati të njëjtin impakt, ambasadori në atë kohë nuk u dorëhoq, siç ndodhi këtë herë. Pasi Reagan nuk ishte një president si Donald Trumpi, i cili përdori një gjuhë të papërshtatshme për një president, duke ju kundërvënë pra ambasadorit, diplomatit kryesor të një vendi, të një shteti aleat si Britania e Madhe, duke e cilësuar budallak. Po pra për ta bërë kaq. Që e irrituan kaq shumë zotin Trump. Ai kishte pasur komunikime me përfaqësues të qeverisë së tij dhe si çdo ambasador tjetër, ka dhënë konstatime, e ka cilësuar jo funksionale administratën Trump si të paaftë, edhe Donald Trumpin si të paparashikueshëm, i cili mund të shkatrojë ekonominë botërore, sistemin botëror të ekonomisë me politikat e tij ekonomike dhe tregtare. Ka thënë që shtëpia e bardhë është në kaos të vërtet, ka një luftë të brendshme, pikërisht ashtu siç përshkruhet nëpër media. Dhe që pretendime këto që Donald Trump i quan si fake news, ka thënë jo, janë të vërteta gjithçka, në shtëpinë e bardhë është një luftë. Kjo është e dyshim të Blendi, sepse nuk mendohet të ketë qenë një sulm kibernetik, nuk mendohet të kenë gisht hakerat, mendohet të jetë një rrjedhje e brendshme informacioni, ka ardhur nga ambasada britanike në Washington, ka ardhur nga brenda, pra dhe mendohet që është një person pra që ka interes në largimin e ambasadorit britanik. Ka pasur teori të ndryshme konspiracioni, megjithatë akoma nuk është arritur në një përfundim. Ka pasur në dorëheqjen e ambasadorit, pasi reagimet dhe Britania e priti shumë keq largimin e ambasadorit. Ka pasur ndikim mos reagimi i Boris Johnson, thuhet, pasi pikërisht një ditë pas debatit, pas përballjes që bëri Boris Johnson me Jeremy Hunt, dy pretendentët kryesor për të pasuar Theresa May, ambasadori dha dorëheqjen. Priste ndoshta një sinjal pozitiv nga ai që mendohet që do të bëhet kryeministri i ri. Megjithatë nuk ka ardhur, Johnson nuk ka dashur të prish marrëdhëniet me Trumpin, me njeriu i cili ka shprehur besim pra dhe ka thënë që do të ishte kryeministri më i ri më i mirë që mund të ketë Britania e Madhe, dhe nuk ka dashur të cënojë këto raporte për interesa personal, ka sakrifikuar një diplomat të jashtëzakonshëm, sepse është një diplomat që është vlerësuar shumë, një sër, duke hedhur në rrotat e autobusit, si thon, pasi vërtet është vlerësuar shumë diplomati. Megjithatë Johnson ka hezituar të përgjigjet pyetjeve të kundërshtarit, çdo të bënte, nëse do të vinte në pushtet, pra do ta sakrifikonte ambasadorin, i ka bërë bisht pyetjes, ashtu siç bën shpesh Johnson kur ka pyetje të këtij lloji, dhe kjo mendohet që të ketë ndikuar, është kritikuar ashpër për këtë. Theresa May nuk humbi kohë përpara se ta kritikonte pra në Donald Trumpin për reagimet e ashpra, ashtu si dhe Jeremy Hunt. Megjithatë, ndoshta nuk pin shumë ujë deklaratat e Theresa May, pasi është një kryeministre në largim, kështu që ka kërkuar ambasadorin mbështetjen e kryeministrit të ri, gjë që nuk ka ardhur. Edhe tema e fundit është vërtet interesante, nëse mund quhet komedian apo jo, sepse kanë në kurthin e tyre kanë qenë jo vetëm Zaev, por edhe të tjerë, edhe Erdogan mos gaboj. Ka qenë Erdogan, ka qenë presidenti Bielorus
Belarus Lukashenko, ka qenë Elton John. Cili është qëllimi i këtyre pikërisht apo i shikojmë ndërkohë dy komedian, humorist, ku diun, ngritësh, kurthesh, si mund të quhet? Është diskutuar që mund të jenë edhe mund të kenë lidhje me shërbimet sekrete ruse, Ulona, pasi për shkak të lehtësisë me të cilën lidhet me liderët botror, pasi nuk është e lehtë marrësh një president dhe të flasësh me të në telefon. Megjithatë, këta kanë arritur ta bëjnë me shumë lehtësi, madje ata pretendojnë që kanë në dispozicion një rrjet të tërë në të gjithë botën, të cilët e shfrytëzojnë, janë një rrjet vullnetarësh, të cilët e shfrytëzojnë për qëllime të caktuara, përdorin karta telefonike të ndryshme, karta SIM. Megjithatë, kjo duket pak e çuditshme dhe duket të qëndrojë pra dora e Rusisë dhe dora e Kremlinit, pasi të gjithë kundërshtarët e vënë në shënjestër janë përgjithsisht kundërshtarë të Kremlinit. Po, dhe jo vetëm aq, por janë dhe çështje dhe momente delikate. Dhe pyetëm pra për eksaktësisht për këto lloj themi bisedash. Rast prove për këtë është rasti në vitin 2014, viktim dhe bëri buj rasti i Viktor Yanukovych, ka qenë presidenti i Ukrainës, i cili u përmbys nga regjimi. Në atë kohë dy humoristët, nëse do t'i quajnim kështu, morën në telefon presidentin e Bielorusisë Aleksandr Lukashenko dhe u hoqën si djali i presidentit rus, i ish presidentit Ukrainës, duke i thënë pra që ti siguronte familjes së tij një parajsë të sigurt. Yanukovych, kujtojmë se ishte një president që ndiqte politikën e Kremlinit, mbështetës si Putinit. Pra që këtu lindin dyshimet se mund të ketë lidhje prapë me Megjithatë, edhe kryeministri Haradinaj ka deklaruar që ka qenë edhe ai pre e këtyre dy komedianëve, por ama nuk ka dhënë më shumë informacione, nuk ka ashtu siç ndodhi me rastin e Zaev. Komplet në kursin e tyre. I cili ka përmendur faktikisht tema të nxehta gjatë telefonatës dhe prandaj bëri kaq shumë buj, është kritikuar ashpër në shtëpinë e tij Zaev, pasi ka diskutuar për marrëdhëniet me Rusinë, ka diskutuar gjithashtu për marrëdhëniet mes Kosovës dhe Beogradit, shkëmbimin e territoreve, duke pretenduar se dy presidentët, pra ai i Serbisë dhe i Kosovës, kanë diskutuar shkëmbim territoresh. Kjo gjë nxiti reagimet e Hashim Thaçit, Ramush Haradinaj, pati pra një jehon. Megjithatë, ka pasur dhe viktima të tjera, ka qenë Elton John, edhe në botën e spektaklit, edhe në botën e sportit. Me Elton John, atëherë u hoqën dy Lexus dhe Vovan, e kanë pseudonimin, u hoqën si presidenti rus Vladimir Putin, i cili në atë kohë kritikonte martesat gay dhe duke qenë Elton John një homoseksual, e priti telefonatën me Vladimir Putin dhe e reklamoi dhe në rrjetet sociale kam folur me një njeri me ndikim siç është Vladimir Putin, më tha kështu, më tha ashtu. Kremlini reagon, jo, nuk e pasur asnjë telefonat. Më pas telefonata erdhi me të vërtet pas rastit, dhe dy humoristët thonë që Elton John na detyrohet na e ka bord, sepse Vladimir Putin e telefonoi pikërisht pas rrengut ton. Ka pasur dhe Erdoani është vënë në lojë, megjithatë Erdoani nuk e ka pranuar kurrë që ka folur me dy humoristët, ndërkohë që këta pretendojnë të kundërtën. Interesant këta. Janë interesant. Shpresoj mos i kopjoj njëri këtu në Shqipëri. Jo. Mirë do të kishim pas disa nga këto kështu pak më të guximshme se humori që bëhet këtu për momentin, por doja thosha që ka pasur ndikim edhe në politikën shqiptare, është përmendur domethënë raste sepse ka patur reagime vërtet. Rama dhe Thaçi kanë qenë duke qenë se është diskutuar se mund të jetë përfshirë dhe Rama në bisedime dhe ka pasur jehon edhe në politikën shqiptare. Megjithatë tekstualisht Zaev, unë kam dëgjuar bisedën, nuk është se përmend Raman, përmend dy presidentët serb, atë serb dhe atë të Kosovës, kështu që nuk ka përmendje të ndonjë politikane shqiptar, me gjithë implikimet që i kanë dhënë këto ngjyrimet e brendshme, po. Mirë, në rregull, tema. Përmendim ata, përmendim ne. Është çfarë mund thuat. Faleminderit shumë Rosario Bedo. Për gjithë informacionin që sjell, Rosario Bedo, producente e lajmeve ndërkombëtare këtu në A2 na bashkohet premteve për të folur për disa prej temave kryesore, po themi, të secilës javë, siç ishin ato të kësaj jave që sapo i diskutuam dhe takojmë Rosalbën një javë më vonë. Tani jemi në pritje për të lidhur dhe me Erion Dushin sërish, ndërkohë kujtojmë që do të kemi të tjera tema në emisionin tonë, do të kemi një tjetër producent, do të jetë Ran Kodra për diskutuar paksa dhe për politikën e kësaj jave, për mos haruar pastaj që presim edhe ministrin dhe shkrimtarin Yllieta Liçka për të folur për librin e tij më të ri. Është fantastik, do të thënë ai libri i ri i Yllietit, e rekomandojmë fort, por qëndroni me ne sepse do të kemi më shumë për të folur bashkë me autorin këtu. Tani lidhemi me redaksin, gjejmë aty kolegun ton Erion Dushin për bllokun e dytë të informacionit. Erion, linja është për ty. Faleminderit.
Betejë e Partisë Demokratike është që të bëjmë realitet ndryshimin që e fund tranzicionit, deklaroi kryetari i opozitës Lulzim Basha në Selenicë të Vlorës, duke e konsideruar të pavlefshëm, antikushtetues dhe antiligjor 30 qershorin. Kreu i opozitës tha se kryetari legjitim i Bashkisë së Selenicës është Përparim Shameti, dhe ai do të jetë në këtë pozicion derisa në vend të mbahen zgjedhje të rregullta e demokratike, në të cilat ai do të rikonfirmohet si kryebashkiak i Selenicës. Më pas, kreu demokrat pati edhe një takim me strukturat e Partisë Demokratike në Vlorë, nga ku deklaroi se vlonjatët i thanë jo më 30 qershor klikës kriminale që është në pushtet. Respektimi i votës së lirë është i vetmi ilaç që shëron krizën, po i kreu i shtetit Ilir Meta gjatë një takimi që zhvilloi me delegacionin e Komitetit Hebreo-Amerikan. Presidenti e njohur delegacionin me situatën aktuale në Shqipëri, atë që e cilëson si krizë të rënd kushtetuese dhe institucionale, dhe informoi të pranishmit me propozimin e tij për të zhvilluar më 13 tetor 2019 zgjedhje trepalshe, vendore, parlamentare dhe presidenciale nga populli, ndonse kjo e fundit nuk lejohet nga kushtetuta. Gjykata e Apelit të Shkodrës vendosi ndryshimin e masës së sigurisë nga rreth shtëpie në detyrim paraqitje për ish-deputetin e Partisë Demokratike Bars Pahia. Ai u ndalua nga policia gjatë protestave për lirimin e ambienteve të KZAZ-ve në qytetin e Shkodrës para zgjedhjeve të 30 qershorit. Pas arrestimit ai u akuzua për kundërshtim të punonjësve të policisë. Për këtë akuzë, gjykata e Shkodrës i caktoi masën e sigurisë arrest shtëpie, ndërsa gjykata e Apelit, pas ankimimit të bërë nga avokatët e SPAIS, vendosi ta lirojë duke caktuar masën detyrim paraqitje deri në përfundimin e plotë të hetimeve. Shqipëria është vendi i parë në rajon që Europol do të ketë zyrën e saj për shkëmbimin e informacioneve me policinë shqiptare. Ruajtja e rendit dhe sigurisë, kryesisht në trafiqet e paligjshme, tashmë do të mund të hetohet në Shqipëri nëpërmjet oficerit të kontaktit në policinë shqiptare. Ky operacion ndihmon edhe në angazhimin e Shqipërisë në fushën e sigurisë, por edhe në procesin e hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian. Nëpërmjet bashkëpunimit me Europol, vetëm përgjatë këtij 6 mujori janë zhvilluar 12 operacione. Dalemi së fundmi në showbiz, Taylor Swift është personazhi më i paguar i botës së spektaklit. Sipas klasifikimit të revistës Forbes, këngëtarja e popit ka grumbulluar $185 milion në një vit. Kontributin më të madh tek statusi i 29 vjeçares besohet se e ka dhënë turneu Reputation, i cili sipas Forbes është më fitimprursi në histori. Albumi i saj ndërkohë Lover pritet të publikohet në muajin gusht. Në vend të dytë të podiumit është ylli reality show Kylie Jenner me $170 milion. Kanye West, sipas Forbes, ka grumbulluar $150 milion në një vit dhe renditet i treti. Në 10-shën e më të pasurve përfshihen gjithashtu hyjet e futbollit Lionel Messi, Cristiano Ronaldo dhe Neymar. Ishte gjithçka mbi informacionin. Nga unë Erion Dushi, ditën e mirë. Faleminderit për këtë informacion me kaq shumë pare që na dhe tani. Po, përpara hundës tonë to paret. Mirë, gjithsesi faleminderit Erion për informacionet. Tani është momenti të bëjmë një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me Tanja Pori, meteorologën tonë, për të mësuar diçka më shumë për rajonin dhe Ballkanin. E kemi atë në linjë të drejtë për drejtë dhe për të mësuar diçka më shumë pse jo edhe për fëmijët tanë si Italia, Greqia, ku shqiptarët zakonisht zgjedhin të pushojnë. Patjetër, jo vetëm që zgjedhin të pushojnë, por duhet të mbahet parasysh që Italia dhe Greqia janë bashkë me Shqipërinë pjesë e kësaj stuhis detare që goditin me zeun. Edhe unë, e di çfarë, dallova një vend që e njoh, ku kam pushuar në Greqi, që ishte bërë rrafsh çadrat atje. Ishte në kronikën tonë, në aty CNN. Por le të pyesim Tanje nëse pikërisht këto vende, pra ku siç tham, zgjidhen shpesh nga shqiptarët, do të kenë një motë të mirë. Pra çfarë mund të parashikojmë për Ballkanin dhe për Europën, Tanja? Përshëndetje sërish, në fakt do doja të flisja për trafikun, sepse jemi në një zonë ku trafiku është shumë i rënduar, megjithatë kalojmë në parashikimin e kushteve të motit për fundjavën për rajonin. Gjatë ditës së sotme, pjesa veriore e rajonit të Ballkanit është me vranësira dhe me rreshi shiu deri mesatare edhe në zonat veçanta edhe intensive, ndërkohë pjesa jugore e tij ku bën pjesë edhe Shqipëria, por edhe fqinjët tani jugor, Greqia, Turqia, ku shqiptarët zgjedhin zakonisht të kalojnë pushimet e tyre, janë në kushte komode për gjatë ditës së sotme, dhe pjesa më e madhe, do thosha, pjesa më e madhe e Italisë, përjashtuar vetëm skajin verior të Italisë, është në kushte komode të motit. Kjo situatë do të vijojë deri mesditën e nesërme, kur gjithë ky sistem vranësirash që është në zonën e Alpeve aktualisht dhe në veri të Ballkanit do zbres gradualisht drejt zonave jugore, duke përfshirë pikërisht dhe në fakt të njëjtat zona që goditi stuhia e ditës mërkur. Presim që në brigjet lindore të Italisë dhe
poshtë deri në jug të kemi sërish të vranësira dhe rreshje shiu. Po ashtu do të kemi edhe stuhi ere, nuk priten në stuhi të asaj ashpërsie që ne kaluam. E njëjta situatë është për territorin shqiptar dhe për Greqinë. Turqia për këtë fundjavë parashikoj që të jetë kryesisht me motë të kthjellët, pra të dielën në mbrëmje dhe gjatë të hënës të martës, kjo stuhi shkon e dobësuar drejt territorit turk. Temperaturat janë shumë komode, do të thosha. Temperaturat në rajonin e Ballkanit luhaten nga 8 gradë, po flasim për zonat jugore të Ballkanit, nga 8 gradë vlera më e ulët gjatë orëve të mëngjesit deri në 32 apo 34 gradë Celsius presim për skajin më jugor të Ballkanit që i bie territori ose ishujt grek. Nuk është se ka temperatura shumë të larta, por kjo është e gjithë situata, jo vetëm për shqiptarë, por edhe për të gjithë fqinjët tanë Ballkanas, por edhe Gadishulli Apenine, pra kryesisht qendra dhe jugu i Italisë. Do të përballen këtë fundjavë pak a shumë të njëjtat kushte të motit, ku dita e sotme dhe deri mes ditën e nesërme kushte komode dhe më pas varet nga ora dhe gjerësia gjeografike në të cilën ndodhemi, në çfarë do na vinë në rreshje gjithë secili prej nesh, Shqipërisë, Italisë, Greqisë, por edhe Turqisë. Qartë Tanja, dhe për ta mbyllur këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe një herë tjetër, fundjava si do të jetë, sepse duket ne lexuam pak a shumë edhe shtypin e ditës pak më parë, ka informacione të ndryshme në media të ndryshme për t'i informuar sakt teleshikuesit. Fundjava do t'jetë me rreshje apo do të ketë mundësi që të shkojnë në plazh? Da e Tanja. Na thuaj të vërtetën. Atëherë, për të gjithë shqiptarët në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, të ndjekim vetëm aty CNN-in, këtu do gjeni informacionin më të saktë. Sot dhe deri pas ditën e së shtunës, mod kryesisht i kthjellët. Sot kemi rreshje, po vetëm në skajin verior dhe verilindje, pra ndoshta edhe në zonat të pabanuara të territorit shqiptar. Ndërsa, duke pas mesditës të shtunës, pra kryesisht në orët e pasdites, kemi fuqizim të vranësira dhe zbritje të sistemit të vranësira që është në veri të Ballkanit drejt territorit shqiptar, pra drejt jugut. Fillimisht rreshje shfaqen në zonat veriore dhe gradualisht në mbrëmje dhe gjatë natës së të shtunës, duke u gdhir dita e diel, kemi rreshje me intensitet mesatar dhe lokalisht intensiv në të gjithë territorin shqiptar për të gjithë shqiptarët që na ndjekin. Nuk përjashtohet Republika e Kosovës, por edhe Maqedonia, pra pak a shumë në varësi të pozicionit gjeografik vinë së pari në veri dhe në Kosovë dhe më pas gradualisht zbresin drejt qendrës, duke prekur edhe Maqedoninë, për gjithë shqiptarët e Maqedonisë edhe zonat jugore të territorit shqiptar. Mëngjesi, ose më saktë paraditjes së dielës, deri në fund të javës, pra deri në fillimin e së hënës, do të ketë kthjellime dhe vranësira të shpeshta dhe rreshje të përkohshme në zonat izoluara të territorit shqiptar. Temperaturat janë shumë okay. Dakor, Tanja, faleminderit, mirë kuptuam. Shumë faleminderit, Tanja. Është koha tani zonë zotrim për të lidhur pak me trafikun e këtyre momenteve. Ajo që kuptova unë që është që nëse doni të bëni plazh, provojeni të shtunën, pasi e dira nuk ka garanci dhe mund t'ju lërë në balt. Dakor. Pastaj mund të takoni vetëm Alberin atje në plazh. Atëherë do të shikojmë pak se si duket situata në kryeqytet në këto momente, po shohim këtu pjesën e perëndimore të qytetit, pra Vajden kombinat, siç mund ta dalloni rrugën e Kavajës, pjesën e poshtme majtas të ekranit, pra është e përskuqur atje me njolla portokalli dhe të kuqe që tregon se është një kalim i vështirë dhe i ngadalt për mjetet. Rruga Teodor Keko gjithashtu ka ngadalësime në këto momente, sidomos dalja nga Tirana. Shohim gjithashtu edhe rrugën Dritan Hoxha, ajo paraqitet më mirë në këtë orë të ditës, por rreth rrotullimi i Zogut Zi, siç mund ta dallojmë këtu, është i ngarkuar nga të gjitha anët. Kjo ngarkon edhe rrugën Don Bosco, e cila ka të vështirë dalje në Unaz. Shohim që në Unazën e sipërme pastaj, pra vajtja drejt stacionit trenit, ka ngadalësim dhe ngjeshje në trafik. Gjithashtu shohim me trafik rrugën Ferit Xhajko dhe rrugën Siri Kodra. Zonë zotrin, rruga Siri Kodra tenton të dalë në Unaz, por mund ta shikoni të shënuar me vishnjë atje e ka të vështirë të bëj kthesën, sepse është një rrugë e ngushtë dhe duhet presësh gjatë një semafor i cili vetëm për pak sekonda është i gjelbër e pastaj sërish i kuq. Në Unazën e sipërme, takimin e Unazës me rrugën e Dibrës, shikojmë që ka trafik atje, edhe rruga e Dibrës vetë tek zona e qendrës spitalore universitare Nën Tereza është e ngarkuar, gjitha shihet e përskuqur. Rruga Bardyl gjithashtu ka ngarkesa, sidomos këto vjen re në
kryqëzimet me rrugën 4 dëshmorë të Kongresit Manastirit dhe në kryqëzimin me rrugën Hoxha Tasim, gjithashtu pra ka trafik në Unaz në pjesën lindore. Bulevardi Jeanne d'Arc paraqitet më mirë në zonën e Ministrisë së Punëve të Jashtme, shohim që trafiku është i kufizuar, ka por jo në një kushe dise çfarë, edhe tek ura e tabakëve ka pritje në semafor nëse jeni në bulevardin Jeanne d'Arc pra në rrugën e Elbasanit, e nëse ndodheni në rrugën e Elbasanit duke ardhur nga pjesa lindore e qytetit, do të shikoni se ka pritje në semafor, ky shënohet me vishnje atje për shkak se makinat lëvizin shumë ngadalë, pra rruga e Elbasanit ka pritje në daljen e saj në Unaz. Kaq për këtë moment, shohim se Tirana është e ngarkuar përgjithsisht pra me trafik. Zonja e Zotrinj, do të kthehemi për të parë më shumë pak më vonë, por tani po ju themi se ngado që t'i bini, vështirë do ta keni. Mos i dekuraj, ka shumë teleshikuesit tanë gjithsesi. Shko, me kalendarin do të kthehemi shumë shpejt. Këtu kemi Dorian Kodrën, producentin e politikës, për të folur pak për politikën e kësaj jave, e pas edhe zëvendësministrin e brendshëm Tesfor Lamallari, për të folur pak për zyrën e re të Europolit. Kthehemi. Sërish bashkë tani për të folur paksa dhe për politikën e kësaj jave, ka patur, edhe pse duket sikur ka rënë disi në qetësi, por në fakt nuk është kështu, sepse pikërisht në njëjtë filloi edhe nga puna Komisioni Hetimor për shkarkimin e presidentit Meta, i cili me sa duket do të dali brenda rreth muajit shtator, në mos gaboj, do të merret në pyetje për tyre dhe madje nëse nuk paraqitet, do të shkojë atje me forcë. Pra imagjino se do ta marrin presidentin me forcë, sa çon atje. Me sa duket po. Po për të folur për tëra këto dhe jo vetëm, kemi si përherë producentin e A2 CNN Dorian Kodra, i cili është menaxher premte për të kuptuar dhe për të komentuar ngjarjet e politikës së jave. O Dori, si shpjegohet ky zell i mazhorancës për ta ose shumicës për ta shkarkuar presidentin? Disave mund të duket si një veprim i tepruar, i panevojshëm, po themi në një situatë që tani boll konfliktuale. Si e shpjegon, si e interpreton? Mazhorancës i duhet një kundërpërgjigje për presidentin, i duhet një kundërpërgjigje për ta vendosur atë në anën e opozitës. Nëse ne kemi diskutuar edhe herë tjetër që a është presidenti mbi palët apo jo. Një president mbi palët që kundërshton të gjitha vendimet e Edi Ramës, kundërshton vendimet e mazhorancës, atë do ta nxirrte qeverinë në anën e gabuar, duke sulmuar presidentin, duke atakuar atë, duke kërkuar shkarkimin e tij. Për mendimin tim, Partia Socialiste e pozicionon atë në anën e Partisë Demokratike. U vendos vetë presidenti Meta në anën e Partisë Demokratike dhe të opozitës me deklaratat që bëri. Presidenti ka marrë një vendim që ishte marrë edhe nga presidentë të tjerë. Anulloi një datë zgjedhjesh, vendosi një datë zgjedhjesh tjetër. Pavarësisht se presidentët e tjerë, Nishani apo Mojsiu, kishin marrë këtë vendim në një situatë kur kishte marrëveshje politike, Ilir Meta e mori në një situatë kur nuk kishte marrëveshje politike. Në të gjitha rastet, atmosfera politike nuk ndikon në faktin që ky është një vendim kushtetues apo jo. Nuk është atakuar më parë, është hera e parë që atakohet nga mazhoranca. Ju thatë që Komisioni Hetimor do të kërkojë 3 muaj. 3 muaj për çfarë? Për të gjetur një shkelje të kushtetutës në vetëm një nën të saj. Janë vetëm 2 fletë, 2 letra që do të duhet të gjejë ky Komision Hetimor për 3 muaj. Në fakt, pse do të zgjasë 3 muaj e gjithë procedura, për të bërë sa më të vërtet teatrin e atakimit presidentit, për të bërë sa më të mahisur situatën politike, për të bërë sa më të vërtet lojën politike që po luhet. Për mendimin tim e gjitha është një teatr. Nuk ka nevojë për 3 muaj për të kuptuar nëse presidenti Ilir Meta
ka shkelur kushtetutën apo jo. Kushtetuta është e qartë, precedentët janë dhe mazhoranca Njëra nga argumentat shumë shpejt që pale shumicës ka është që qartë ziton ata për ata që kanë sy të shikojnë dhe mendje për të kuptuar, presidenti Meta është i angazhuar në një lojë politike në favor të LSI-s dhe Partisë Demokratike dhe vepron në mënyrë që të çojë ujë në mullirin e këtyre forcave. Kjo, thon ata, në vetvete e bën atë të padenjë për të mbajtur zyrën e presidentit. Mund t'i bëj këto gjithë ditën Ilir Meta, po jo si presidenti i gjithë shqiptarëve, ndërkohë që është presidenti i Monikës dhe Lulit. Është çfarë po thon socialistët dhe me thënë të drejtën, qartazi, zoti Meta është i angazhuar politikisht, kjo është e pamohshme ose do duhet që besoni diçka, nuk është një mësi, një mejdan apo qoftë një bamir top apo një shan. Është një lojtar ekstra politike edhe në presidencë apo jo? Për mendimin tim, Ilir Meta nuk bën lojën e Partisë Demokratike, nuk bën lojën e LSI-s, Ilir Meta bën lojën e tij. Është politikan, është loja e tij dhe jo loja e, do të themi, do tuaj të ishte loja e gjithë shqiptarëve. Do të ishte pamendueshme që papritur Ilir Meta të shndërrohej në një njeri apolitik, në një njeri apolitik mbi palët dhe të vendoste në interes të Edi Ramës apo të Lulzim Bashës e tjerë e tjerë. Është kjo mjaftueshëm, pra duke mos qenë presidencial si çdo kush e zgjodhi Ilir Meta president, e zgjodhi Partia Socialiste me një marrëveshje politike. Pse mos mendojmë ne që Ilir Metën e zgjodhën president pikërisht për ta shmangur nga një lojtar në opozitë. Dhe Ilir Meta Ilir Meta deshi të bëjë presidencë, nuk është se e gozhduan aty. Absolutisht dakord. Megjithatë, do të ishte pamendueshme, siç u thash më parë, që papritur Ilir Meta të shndërrojë që nuk ka surprizë që vjen nga si shpjegon sillen Ilir Metës këto kohë të fundit. Dhe ta akuzosh sot se ai po bën politikanin, kur gjithë jetën ka qenë politikan. Është gjithashtu po thotë një lloj mungese sinqeriteti. Absolut. Si shpjegon Ilir Metën e ndryshuar, e këtyre kohëve, Ilir Meta me qenin e malit, Ilir Meta me shumë prezent në rrjetet sociale, pak çuditshëm për një president, për të thënë vërtet. Ndryshëm, le të themi. Ndryshëm po edhe okej, ndoshta. Ai ishte qesharak. Do të ishte pak më i përkor në këto. Nuk do të thosh ai qesharak gazmor po. Nuk e di, ndoshta edhe gazmor. Megjithatë për mendimin, unë jam interesuar të drejtën dhe flitet sikur ka mesazhe të koduara me Edi Ramën në këto shfaqje të çuditshme, po them, alla Edi Rama ose që të paktën nuk i përshtaten vetë Ilir Metës. Ndoshta është një mënyrë e re për të shfaqur në publik. Por në të gjitha rastet për mendimin tim nuk i shkon staturës presidentit këto dalje të tilla. Megjithatë kalojmë paksa tek krahu opozitar, sepse me sa duket Lulzim Basha ka mbledhur të tjerë, sidomos kryetarët e bashkive të djatha, duke i thënë që ta bëjnë thuajse të pamundur kapërcimin e pushteteve në 10 kusht pra tek kryetarët e rinj të bashkive dhe për t'i mbajtur të tjerët ndoshta të entuziazmuar për të qenë gati, ndoshta një protestë, një protestë të bashkive të humbura tani më por që zotroheshin nga PD-ja. Në këtë tur të Lulzim Bashës unë vërej që 85% e shqiptarëve, thot Basha, nuk e votuan Edi Ramën. Por për mendimin tim, Partia Demokratike nuk duhet bëj gabimin që të kujtoj sikur, të mendoj se 85% e shqiptarëve që nuk votuan Edi Ramën do të votojnë nesër Partinë Demokratike. Do të duhet shumë më shumë Lulzim Bashës që një shumicë të këtyre 85% të njerëzve ti bëj për vete, ti bind që po, ato njerëz duhet votojnë Partinë Demokratike, sepse një bojkot i zgjedhjeve të 30 qershorit nuk ishte domosdoshmërisht një vot e nesër për Partinë Demokratike. Po kjo, Dori, kjo po themi ky 85% që cili po tundet pak tash qytet më qytet, sepse është diçka anormale, realisht e çuditshme. Nga njëra anë PD i ka humbur tani të gjitha pushtetet, nuk zotron më asnjë bashki, nga ana tjetër thotë kemi 85%. Është kjo një luk bosh për elektoratin e djathtë? Përgjigjen e kësaj në do marrim në zgjedhjet e ardhshme, qofshin këto zgjedhjet parakoshme apo zgjedhjet të përgjithshme kur të jenë në 2021. Ideja është që Partia Demokratike ka humbur vërtet vende pune, ka humbur rroga, ka humbur mbështetje financiare për simpatizantët e saj. Por përballë kauzës që do të ngrejë si opozit, për mendimin tim ka fituar. Pse? Sepse i ka dhënë
i ka bërë të mundur që i gjithë pushteti i Partisë Socialiste i këtyre 8 viteve të dalë zbuluar me gjithë shëmtinë e tij, qoftë në vjedhjen e zgjedhjeve, qoftë në bashkëpunimin me krimin, qoftë në arrogancën e pushtetit. Arroganca e pushtetit, për mendimin tim, opozita duke u tërhequr nga djegja e mandateve, duke u tërhequr nga zgjedhjet, e ka bërë të duket shumë më qartë se sa çdo të kishte bërë, nëse do të kishte qëndruar në parlament apo nëse do të kishte futur në zgjedhje dhe do të fitonte 20. Po nuk rrezikon kështu opozita që dalë jashtë sistemit, sepse vërtet, dakord, po e nxjerr në pa të gjitha këto anë negative të pushtetit të socialistëve, por nuk të duket se po del jashtë sistemit, sepse nuk është brenda parlamentit, nuk është brenda pushtetit lokal, deri ku mund të rezistoj me këto protesta, edhe pse ata po përpiqen t'i mbajnë njerëzit në atë energjinë e nevojshme që ndoshta shikojmë nëse do të ketë një protestë tjetër apo jo. Sa mund të vazhdoj me këtë? Për mendimin tim, qëllimi nuk është që opozita, kjo opozit të vinë pushtet. Nëse një opozit duhet të vinë pushtet, atëherë le të jetë denjë që ta fitojë. Këtë korrupsion, këtë vjedhje votash, nëse ti si në parlament, nuk si mund të bëhet? Si e luftonin kur ishin në parlament, me fjalimet që mbanin në sallën e parlamentit, le të flisnin sa donin Ka një ndryshim, sërish. sepse si deputet Kuvendit të Shqipërisë ke akses në informacion, ke takime me institucionet e huaja, pra je në mesin e gjërave. Tani je qytetar privat në shtëpi, ndoshta në punë, vetor, ndoshta jo, po gjithsesi është një situatë më larg, po themi aty ku politika ndodh, duke është vendosur. Kjo mund të jetë dhe frika që kam unë është që nëse shkojmë gjithë në plazh, korrik gusht, rindizet dot më ky aksion me të njëjtin zell, do të themi në shtator, se duhet sigurisht hajt ta hedhim mbas pushimeve. Për mendimin tim, një pushtet i korruptuar dhe i kriminalizuar nuk ka nevojë të bësh pushime apo jo, mjafton ta denoncosh, mjafton dalësh protesta, mjafton që të tregosh të vërtetën dhe një opozit të ngrihet në nivelin më lartë se pushteti, atëherë kjo do të mjaftojë qytetarët të ta votojnë nesër. Dakord, shikojmë nëse do të rezistojnë të paktën deri në të premten e fundit koriku që ne do të jemi këtu nëse do të ketë zhvillime. Ne do të jemi këtu për të ndjekur natyrisht aty si gjithmonë ju sjell ngjarjet. Do të themi shumë shpejt faleminderit Dori për kohën. Do të themi shumë shpejt këtu në një tjetër bisedë zonë zotrin, qëndrojmë ne. Bashkë me zëvendësministrin e brendshëm Besford Lamallari do të flasim pak tani për zyrën e Europolit që u çel dje në kryeqytet. Besford e ka ndjekur këtë qysh nga fillimi i këtyre negociatave, ai e njeh rëndësinë e kësaj çështje dhe do ta shpjegoj bashkë me ne. Mirëmëngjes dhe komplimenta, e di që e ke pasur të rëndësishme këtë dhe më në fund u kry pra. U kry, mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Në fakt është një lajm shumë i mirë, jo vetëm për Shqipërinë, por është lajm shumë i mirë, do të thënë me plot bindje edhe për Europën. E them këtë pasi e di ka qenë një proces i gjatë negociatash, goxha intensive, kthim përgjigjesh, dërgim kërkesash etj. etj. Më në fund u realizua, hapet zyra e Europolit, e dyta për te Bashkimit Evropian, e dyta në botë, e para është në Washington, e dyta në Shqipëri. Ka shumë interes tashmë, siç jemi njohur dhe nga profesuesit Komisionit Evropian dhe Europolit, që këto zyra të hapen dhe në vende tjera të Ballkanit Perëndimor. Por deri atëherë, Shqipëria do të shërbejë si antenë, po themi edhe për llogaritë të Europolit, ku policia shqiptare merr përgjegjësi të plota dhe serioze për të bashkëpunuar më ngushtë me Hagën. Dhe kur them Hagën, nuk është vetëm selia e Europolit aty, por janë përfaqësuesit e gjithë vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, të cilët janë të dislokuar në Europol, që do të thotë një bashkëpunim më i ngushtë dhe një shkallë më e lartë profesionalizmi dhe vlerësimi edhe për kapacitetet e policisë shqiptare. Një profesues i Europolit në Tiranë është profesues formal i kësaj organizate, pra që është agjencia e zbatimit ligjit në Bashkimin Evropian, pra policia europiane, dhe profesues formal gjithashtu i vendeve anëtare, që do të thotë ai ka detyrën sipas kësaj marrëveshje të bashkëndoj dhe të shtoj kontaktet me autoritetet vendase dhe më gjërë, dhe të profesoj
edhe Shqipërinë, por edhe Europolin së bashku me pikën kombëtare të Europolit në Tiranë dhe oficerin tonë lidhës në Hag, për të krijuar sa më shumë facilitete në drejtim të shkëmbimit të informacioneve, rritjes së cilësisë dhe sasisë së informacioneve të shkëmbyer, që do të thotë tashmë nuk flasim vetëm për të dhëna identiteti apo vepra penale ku mund të jenë përfshirë shtetas të ndryshëm, përfshirë ato shqiptar, por edhe të dhëna tjera siç janë për shembull profilet e ADN-s, gjurmët e gishtave, çdo e dhënë me interes e cila përbën një informacion mjaft të vlefshëm për analizat që kryen Europoli. Mjafton të themi që vetëm me datë 26 qershor të këtij viti u realizua me sukses një operacion ku ishte përfshirë dhe Shqipëria dhe ishin disa vende anëtare të Bashkimit Evropian. Ky operacion masiv ku arrestuan rreth 31 persona, i quajtur dhe ndryshe Goldfinger, u koordinua nga Europol. Shqipëria pati një rol shumë aktiv aty dhe bëri të mundur që kishte goxha sukses pasi u arrestuan thash 31 persona shtetas të ndryshëm dhe mbi 1600 kg drog kokainë. Çfarë përfitimesh konkrete përveç këtyre që juve sapo cituat do të ketë Shqipëria me hapjen e kësaj zyre? Pra, ju thatë, është mbas Washingtonit kjo ide që tjetë që do të thotë për nga rëndësia në aspektin e respektit që kanë agjencitë e zbatimit ligjit për njëra tjetrën, policia shqiptare tashmë është një polici më e besuar edhe në raport me partnerët dhe gjithashtu do të jetë edhe më shumë kontakte të facilituar përmes oficerëve në lidhës, më shumë përvoja të shkëmbyer, më shumë informacione të shkëmbyer, më shumë kanale komunikimi dhe të gjitha këto rezultojnë çojnë atë që të gjithë duam për një luftë më të fortë kundër krimit të organizuar dhe krimeve të rënda kryesisht, përfshi dhe terrorizmin dhe krimet të tjera ndërkufitare, që do të thotë qofshin këta grupe shqiptare apo grupet Ballkanit Perëndimor që lëvizin në rajon, që operojnë për trafik ndërkombëtar të drogave, njerëzve e tjerë. Mos harrojmë që kjo vjen si lëvizje gjithashtu bashkë me nënshkrimin e marrëveshjes me Frontex. Sërish është hera e parë që Frontex vendos të dislokojë trupa jashtë Bashkimit Evropian. Që të dyja këto marrëveshje janë, dua të theksoj, janë me kërkesë të qeverisë shqiptare dhe në fakt ka edhe një tjetër marrëveshje me një agjenci po shumë prestigjioze të Komisionit Evropian, që është dhe Agjencia për Monitorimin e Drogave dhe Varësisjen e Drogave, që janë ekspertët më të mirë analist, akademik, shkencëtar, do të thojë të vendosur në Lisbon, të cilët raportojnë mbi trendet e drogave në gjithë Europën. Pra besi mund të themi që ka një vullnet, sepse ti edhe njëri politik mes të tjerës përveç detyrës si zyrtar, pra ka një vullnet, po themi, për hapjen e policisë shqiptare ndaj bashkëpunimit me këto, sepse akuzat kanë qenë gjithmonë, policia e kapur nga krimi, bashkëpunimi me krimin e tjerë, ndërkohë po themi Europoli vjen këtu, Frontexi hyn në Shqipëri dhe bashkëpunimi është situaci solidifikuar tani. Tani që ky bashkëpunim do ndodh, që ky do ndodh patjetër për çdo vend që aspiron të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, dim kapitull 23 dhe 24, por 23-shin që është reforma, domethënë drejtësia, çështjet e drejtësisë, Shqipëria ka ecur përpara me reformën e drejtësisë. Diçka që nuk ka ndodhur në fakt në vendet e rajonit. Dhe kjo është përshëndetur si një rast unikal dhe është për tu përshëndetur në moment që ti pranon problematikat dhe pikërisht nëse kapitulli 24 ka të bëjë kryesisht me çështjet e krimit, zbatimit të ligjit e tjerë dhe edhe në këtë hap të gjitha këto nisma çojnë, si më thënë, ujë në këtë kanal, që do të thotë i lehtësojnë shumë punën e Shqipërisë në momentin e negociatave. Këto dy kapitull janë kapitujt më të vështirë në fakt që çdo vend ka kaluar dhe kanë marrë shumë kohë. Shqipëria ka përparuar me këtë. Unë kam qenë realisht shumë i lumtur që për fal edhe eksperiencës time të mëparshme dhe për të kuptuar rëndësinë e këtyre marrëveshjeve, në fundit ajo çfarë secili do të punojë është eksperiencën e tij ta shfrytëzojë në drejtim të ngritjes përmirësimit të sistemit. Që do të thotë fal rritjes bashkëpunimit, fal dislokimit të më shumë ekspertëve, shkëmbimit edhe ekspertëve të përkohshëm, do të thotë që sistemi jo vetëm hapet, por bëhet më i fortë, që do të thotë në çdo moment sistemi punon dhe vetë. Është por shumë, nëse flasim për shkëmbimin e dhënave, si gjurmët e gishtave, profilet e ADN-s dhe të dhënat të mjeteve, është një marrëveshje që ekziston në nivel evropian, marrëveshje e prymit. Tashmë
Shqipëria negocioi dhe ka kaluar në parlament, ka ratifikuar një marrëveshje të ngjashme me 12 vende të Europës Juglindore, ku 6 janë të Europës pra Bashkimit Evropian dhe 6 të tjerë janë të Ballkanit Perëndimor. Dhe çfarë mundson kjo marrëveshje që në moment që një shtet antar i kësaj marrëveshje kërkon për një gjumë gishti, kërkimi bëhet automatik, nuk ka fare ndërhyrje njerëzore në sistem dhe sinjalizohet që në shtetin për shembull Austri, i cili është antar i këtij vendi. Austria ka akses në databazat tona kriminale, po themi. Ashtu dhe ne kemi akses në Austria dhe çdo vend Ne që tjetër. jemi këtu, sa do ndihmojmë pikërisht kjo zyrë dhe tërë informacionet që ajo do të infiltrojë në zgjidhjen e mjaft të çështjeve që janë ende të pasgjidhura nga policia shqiptare. Sa do t'i vi vërtet në ndihmë? Patjetër që ndihmon, pasi e gjitha në fund ditës vjen tek sasia e informacionit që ke dhe sa i aftë jetë të analizosh këtë informacion dhe të ndjerësh të dhëna me interes për hetimin penal. Që do të thotë ka shumë informacion të ruajtura dhe në databazat e policisë së shtetit dhe institucionet e tjera, përfshi dhe shërbime inteligjente, por ka dhe informacione të tjera që mund të bëjnë përputhen me informacionet të pjesme që gjenden në vende të tjera anëtare. Dhe në moment që ku këto si forma një puzzle bëhen bashkë, bëhet dhe dosje penale dhe suksesi për goditje një grupi është i garantuar. Mund të themi vetëm që po të shikosh statistikat e viteve të fundit, si në drejtim të shkëmbimit të informacioneve, pra përmes kanalit Siena, që është kanali i sigur që përdor Europoli. Ashtu edhe në drejtim të operacione, Shqipëria vërtet ka shënuar një rritje që është pa dyshim, është treguesi i shkallës lartë të profesionalizmit të policisë së shtetit. Vetëm gjysmën e parë të këtij viti kishim më shumë operacione se sa vitin e kaluar dhe sigurisht fal tashmë dhe këtij hapi të ri, këtij lajmi të mirë për hapjen e zyrës së Europol në Tiranë, padyshim këto vetëm duhet të rriten akoma më tej. Mirë, ishte informacion besoj i nevojshëm, ndërkohë zyra ka filluar besoj të jetë gati është plotësisht funksionale. Shumë mirë atëherë. Në fol Lamadhari e zonës së Trinj, zonës ministër i brendshëm është marrë me këtë hapje të kësaj zyre të Europolit në Shqipëri, prandaj ishte njeriu i dur për të na treguar për rëndësinë e kësaj zyre. Ne do të kthehemi pasi shkojmë fotot e kësaj dite me shkrimtarin Yllia Dalishka, i cili ka një super libër të sapo nxjerr, do të flasim pak për të. Jemi sërish së bashku tani, është momenti i fundit i emisionit ton për të folur për letërsinë e mirë. E bëjmë herpasere, kemi marrë përsipër këtë mision Dita Jonë dhe aq më tepër pastaj kur flasim për një autor si Yllia Dalishka, i cili mbas 5 vitesh boton edhe romanin e tij më të fundit, Metamorfoza e një kryeqyteti, pikërisht ky libër, një libër i cili premton të jetë vërtet shumë interesant, si çdo gjë tjetër të bukur që bën Dalishka në fakt. Ne kemi sot në studio, e falenderojmë që ndan mëngjesin me ne. Vërtet faleminderit për të folur edhe për këtë libër i cili, siç thash, premton shumë sepse kam përshtypjen që të gjithë ne e gjejmë veten këtu brenda, apo jo, Yllia, sepse paktën për ne që kemi jetuar
kemi jetuar në atë kohë, flasim, themi gjithmonë diktatura, demokracia, i ndajmë. Nuk kam aq herë sa ç'duket, por që gjithsesi është pikërisht kjo dilema që gjithë secili nga ne, që vjen nga ajo kohë, jemi përpjekur të përshtatemi me këtë kohë të demokracisë, e quajmë demokracisë, për të gjetur vetveten, për të ridimensionuar, për të kuptuar rregullat e reja të lojës, dhe që ndoshta shpeshherë ndikojnë në karakterin ton, apo jo? Mund të jetë ky thelbi i këtij libri dhe personazhit? Pak a shumë ky është ideja, ose për ta përmbledhur me një frazë, a jemi njerëzit ne sot trashëgimtar të së shkuarës? Pak a shumë kjo më ka intriguar. Sa gjurmë mbajmë nga e kaluara për specifikën që ka pasur, themi, diktatura shqiptare e ashpër ose nga më atipiket në glob, dhe sa ne kanë ndikuar këto tipare, a janë në jetën tonë përditshme në mënyrë të ndërgjegjshme ose të ndërgjegjshme. Pra metamorfoza e njeriut, po si në çdo vend që ka veçantitë e saj. Po flas për vendet e lindjes, të Europës lindjes. Po qoftë edhe vendet diktatoriale të djata, për shembull në Kili, si evolon njeriu nga një sistem diktatorial në një demokraci dhe sa orientohet dhe sa i qartë është në busullon e tij për të orientuar në zgjedhjet e tij në jetë në raport me normalen. Libri, do të thënë, unë jam duke lexuar, jam duke e shijuar me të vërtet, komplimenta për këtë shkrim. Pasi është i mbushur me humor. Po është një humor që është tallës me atë sistem, me mënyrat e tij, me ato format, se si e përçmonte jetën e njeriu, se si e trajtonte jetën e njeriu. Edhe se si ndonjëherë fati i një njeriu varet edhe nga një keq kuptim, siç ishte ai midis bashkëpunëtorit dhe udhëheqësit për fatin e një naftëtari që nuk duhet, ai duhet të ishte ngritur në detyrë, por përfundoi pushkatuar, e pas edhe familja e internuar në mënyrë që partia ta fshihte gabimin që kishte bërë në këtë rast. Po edhe këto të bëjnë edhe të qeshësh, po të bëjnë edhe të qash. Po është kjo ndoshta një mënyrë, sepse është brez i ri që nuk e ka jetuar fare atë, për të kuptuar se si ishin gjërat. Së pari, romani ka dy pjesë, ka pjesën e shkuar të diktaturës dhe atë Tirana sot, ose kohën e sotme. Në lidhje me atë që thoni ju, unë ndofta e kam vendikim, është prirje e letërsisë temi bashkohore që dramatizimi i situatave përmjet një farë ironie, një farë... Mos i marrë shumë seriozisht, nështë, sepse mbas edhe... Ose del më në pa, me atë gjoja neutralitet, duke që neutral, duke thjeshtuar problem, del më pa forca ose drama e dramaciteti. Ka ikur ajo ndofta gjuha drejt për drejt që ai sistem që i tmerrshim, që i keq ashtu. Pak patetik që ndoshta edhe njerëzit janë lodhur me të tilla. Në një farë mënyrë duhet kapur nga këndvështrimi i përditshmes të rëndomtës, me një farë distance, pa gjykuar, kjo është përpjekje, ose me një rrifimtar të tretë që duket natyrisht si pa interesuar dhe i pa investuar, po themi kështu emocionalisht. Ashtu të përditshmëria e një realiteti e bën më të prekshme, njohja e përditshmërisë të rëndomtës. Sa të vërtet ka në personazhet tuaj? Kam parasysh romanin e fundit për familjen Popaku, natyrisht është bazuar me histori të vërtetë. Këtu në fakt jo, aqsa ke Popa, se Popa që historinë vetë dhe mere në blog s'kisha në meritë dhe e vërtet dhe është i poetësën. Ma di e mora një lajmë që ka kapur shiten 1000 kopje, po në Francë flasë. Në Francë? Po, pikërisht. Bravo, komplimente. Edhe, do them poetësën shitja, po që ngjarja vetë, edhe unë s'kisha në kuptim në meritë shumë të madhe, e merë në blog për punojnë që i këtë tisho. Kurse ky është, me këtë kam vojtur më shumë, se më tepër mora sfidën dhe me që të bënja, edhe për moshën që kam, të bënja një radiografi të kryeqytetit tim, ku kam lindur, kam jetuar, po jetoj, edhe si që kam thënë edhe ku do vdes shpresoj, dhe që sfide madhe për të parë si ka evoluar, sa element të trashëgojmë nga e kaluara, sa hapësirë kemi për të qenë vetë ose njohja e të vërtetës, ngushtimi hapësirës së njohjes së vërtetës, evolucioni kaotik shpeshherë i tranzicionit shqiptar. Është shumë interesante kjo, siç e thatë, romani zhvillohet në dy kohë dhe jemi dhe në të shkuarën dhe në të ardhmen dhe në të tashmen, po shikojmë edhe se si këta personazhe vetë
bën metamorfozë. Që në fillim, me poetin Benjamin Bendo, për shembull, ju bëni atë shaka ku ai krimtaria hyn në fazën e disidencës pikërisht në vitin 1990, kur po shkërmoqet dhe sistemi dhe ku këtë e kap trimëria, pra pikërisht atëherë. Po edhe në prezantimin e librit ju u qasët pak te kjo, te kënaqësitë perverse të atëhershme, sepse ka personazhe në libër, të cilët kanë në dorë të shkatrojnë mjetin e njerëzve. Dhe ishte një sistem cilëve pak vetëve u alejonte edhe këtë, që të luanin Zotin me këtë donin dhe të bënin çfarë donin me njerëz duke i denigruar. Këta njerëz sot janë në kurreshtin tuaj. Si këta janë konvertuar, si këta e kanë kryer metamorfozën apo jo? Pikërisht kjo më ka interesuar, intriguar. Qa mendon një njeri i cili, siç e thash, e thatë ju, që kënaqësia, për shembull, raporti i njeriut me individin me lumturinë, në atë kohë kush ka qenë, nuk matet me pronësinë, me pasurinë shumë, se sa ka qenë me ndjesitë e protagonizmit, e dominimit mbi jetën tënde, komandimit jetës tënde, dhe diku aty them, madje Kataria e ka shtjelluar shumë këtë. Kënaqësia e marrjes punës me dosjet. Ajo s'ka një pronë aty në vetë, pa ajo duhet të jetë një kënaqësia që e madhe që unë kam jetën e shfletoj jetën tënde dhe komandoj jetën tënde. Po dhe të kam në dorë në çdo moment, ndoshta edhe për të ta bërë. Pikërisht, kurse në rastin konkret unë kam marrë atë kënaqësinë kur zbuloni në biografi të fshehur në ndërmarrje ose nëpër kolektive që dikush kishte fshehur që një Xhaxhai, djali Xhaxhai Dita Jonë me këtë distancë ka qenë 3 muaj me ballin kon e luftës dhe kishte fshehur atë detaj që janë paradoksale se po marr rastin tim për shembull, një djali Xhaxhait babait ka vrarë veten, ka qenë ballist 42-shin. Tash unë se kam njohur, se kam ditur, s'po njoh Xhaxhallarët. Tanzorën? Po, shpeshherë ma përmendek. Po sepse po vetëm se kisha avantazhe që kisha edhe një djalë Xhaxhait tjetër që ishte partizan. I babai, djalë Xhaxhait babait, se babai që ishte përzierë. Po dua të them që kënaqësia që kishte njeri kur kishe diçka në dorë mbi tjetrin, ose për të shkuar në psikoanalizë fare, kënaqësia që ndjen njeriu kur në fatkeqësinë e tjetrit, po që nuk ja pohon vetes hapur, po që në vuajtjet e tjetrit nga momenti që shket ai dhe ti ndjen një siguri që ti je i mbrojtur, ai po e ha. Ky element në terma politik ideologjik të asaj kohe mendoj se këto kanë qenë referencat e zhgënjimit, të lumturisë, suksesit në jetë. Sot cilat janë, si ka evoluar, si ka humbur më thjesht ajo që nuk kam në gjë me dëshmorët, po familjet që kishin privilegjin të merrnin 5 kg moll me datë 5 maj, dhe familja tjetër nuk e merrte. Pa ajo që kënaqësi e fshehur e pafundme. Moll që në ato në fundit mund të gjesh edhe aty në bazar, po të jepnin 5 kg moll edhe të mira, se bëhet fjala stalkingën ato. Dhe duhet ishte, kam përshtypjen duhet ishte ndjesi shumë e lumturisë, e sigurisë, gjë që sot i mungon. Sot mund të kesh me tonelata moll në shtëpi ti blesh edhe nuk ka ideja që të jepen. Ideja që unë kam ti se ke ose të është universale. Ju flisni shpesh edhe për këtë aftësinë e individit në këtë proces përshtatje, pra midis dy kohëve për tu vetë gënjur, si një mënyrë ndoshta për tu përshtatur me një realitet të ri. Çfarë keni parasysh me këtë? Kam parasysh që asnjëherë po e nis me një paradigmë, të themi, që asnjëherë një njeri që bën një gjë jashtë normës ose të ligë ose të keqe ndaj një tjetrit nuk e bën me direkt që unë po i bëj keq ti tjetrit sepse jam i keq ose ka një justifikim të vetë. Ka një pikërisht legjitimim moral që unë e bëj në emër të moralit mirë, pra ai e meriton sepse po prish moralin e mirë. Ndërkohë i fshihen instiktet e brendshme të smirës, xhelozia, ambicia dhe asnjëri s'godet asnjëherë intrig me emrin e vërtetë të intrigës. Qoftë në politik, kur godet, asnjëherë sot njeri po të godasur se të kam kundërshtar se do ta mbaj më pushtetin, asnjëherë se thotë. Ose se do të fitoj unë të jemi i pari. Gjithmonë veshet me një korracë të morale të pranueshme për shoqërinë dhe duke i fshehur në politikë nuk politika është më pragmatike dhe e di që po e bën këtë me ndërgjegje. Rreziku është një individ që adopton një ide, përqafon një fe, merr një vendim negativ ose intrigues ndaj një tjetri, po pa pohuar vetes që po e bëj këtë gjë për arsye personale, që interesat personale kush janë? Fshihet janë interesat personale, interesat ekonomike që janë klasike, po mbi gjithë është interesi i protagonizmit. Jam unë më i mirë se ty, jam unë më i zgjuar se ty, jam unë sipër teje. Këtë gjë njerëz, ky është vetgënjim.
vetë gënjim. Është më e shëndetshme kur ti e bën një likësi ose një intrik kur ti e di. E di që po e bëj, po të bëj që të bëj varrin ty edhe ashtu ndër, po është më e rrezikshme kur unë të sulmoj ty dhe bind veten që e bëra për një interes edhe vetë gënjur. Po zot Eliska, do të mendonit që për shkak të rrethanave që u krijuan këtu në vendin tonë, mënyra se si njerëzit spiononin mbi njerëzit, që jemi një shoqëri sot më ziliqare, më cmirqare, më e fshet dhe errët se çdo të kishim qenë nëse s'do të kishim kaluar atë periudhë, na ka lënë pasojat, thua. Është diskutim i gjatë. Shiko, tradicionalisht thonë që edhe malsor zjeshin kush e kishte gjakun çik më të lartë, edhe pra kjo të smirë ka qenë deri në Simbegur. Dhe kush e kishte shtëpinë mbi kodorin çik më lart se tjetri gjithë. Diktatura ose gjatë komunizmit nuk binte shumë sy, sepse që ishin referenca strikte të regjimit nuk linin shumë hapësirë për ta shpalosur, po jo se ekziston tek njeriu. Kjo themi tranzicionit ose demokracia fragile, po e quajmë delikate, po e nxjerrën shumë pa individualizmin, atë egoizmin, xhelozin, gjë që nuk janë fenomene shqiptare, janë fenomene universale. Po që në terrenet të pakonsoliduara janë më të dëmshme në nivel shoqëror se sa në shoqëritë konsoliduar që i ka të sakta referencat e saj dhe të kush është ligjet. Librat tuaj kryesisht ju përmendni pak më parë dhe Valsin e lumturisë, i cili po ecën shumë mirë në Francë, janë pothuajse të përkthyer, do të ketë një fat edhe metamorfoza, jeni në kontakte? Po, madje nga racet e rralla që sapo e ka mbaruar ka filluar dhe përkthimi në Francë. Dhe e kam bërë kontratën në shtëpi botuese. Është e vështirë të gjesh. Shumë nuk e kam të fatë, e kam dhe në Itali me një shtëpi tjetër botuese, po shumë e vështirë kur hyn në një vend unë jam botuar edhe në Norvegji, po jashtëzakonisht vështirë për shumë. Nuk e di a do e propozoj këtë, po a do kem sukses. Kurse kam gjetur një shtëpi botuese mesatare në Francë, në Paris, dhe nga që po ecën mirë valsi, ka qenë mirë parullat me gur, edhe si e krahasonin ju, një pyetje tani këto krimet janë si fëmijët tonë autorët, por mua më duket se ky ndoshta është libri juaj më i mirë, dhe sigurisht letërsia vjen edhe bëhet më e akoma më mirë, ka qenë cilësore, po si do e vlerësonit ju në krahasim me të tjerët? Edhe më vjen mirë që e thoni, shiko, droja ime është që nuk është shumë libër popullor ky, se nuk ka një linjë temi historike dashurie që klasike që e mban romanin gjallë. Pa e quajnë që ose po bëj një vetë vlerësim, është libër më intelektual, Po është kaq i zgjuar ama. Humori është aq i holl, edhe jo realisht është, nuk e bëj këto komplimenta kot, s'kam asnjë interes, po ky libër duhet lexuar, sepse ata që do lexojnë do më falenderojnë, jo unë ata apo ne. Faleminderit, po do të takon përqind e kjo. Po pra. Pyetja e fundit fare, duke qenë se pjesa më e madhe e librave tuaj e tregimeve, sidomos gjithçka që keni prodhuar, kanë qenë të destinuara për kineman. Duket kur lexon librat tuaj, sikur je duke lexuar skenarin e një filmi, sepse shpjegohet shumë bukur edhe vizualisht gjithçka dhe duket si e shikon romanin, e ke përpara teje. Ndoshta edhe prandaj edhe mjaft regjisor kanë pranuar të bashkëpunojnë me ju. Do të jetë ky fat? Në fakt, edhe Valsi i lumturisë ka qenë një projekt për film, mos gaboj, por nuk e di. Është madje tash i kam marrë, po s'po mecën këtu në vend, brenda vendit, se ka pranuar për shumë, kanë shkruar kontratë, se e ka me koproduksion me Italinë, është futur Remo Girone, Michele Placid, po kanë dërguar letrat që jemi dakord, futemi ke Valsi. Te Valsi, po. Po Valsi është shumë më konkret, më është film, ai është film i gatshëm, edhe duhet dali film i mirë, po të bëhet, po nëse bëhet. Ky është më i vështirë, ka pjesa që mund të merren, të nxirren, se ka ngjarje të vogla, është më i vështirë për film. Shpresoj të ashtu. Nuk është se vuaj, ose pse librat e mi quajnë për skenar, sepse nga që nuk jam mjeshtëri i përshkrimit, më tepër jam i dialogut, dhe dialogu është shumë afër skenarit. Rri më tepër me skenaret e filmit edhe. Ytat më kërkon për shumë të bashkëpunojmë edhe pret që nuk e di atë. Po që të shupoj gjithë puna e fondeve. E di këtu në Shqipëri shumë e vështirë që si përmarrje të hysh në konkurimin e qendrës kombëtare të prodhoshin film. Kështu që prandaj shumë regjisor dhe skenarist drejtohen tek bashkëprodhimet e huaja. Mirë.
Jemi në fund. Historia e Bendove, zonja Zotrin, që vjen në metamorfozën e një kryeqyteti, një roman nga Dita Jonë. I sapo dalë në treg, është humor shumë i holl, do të ishte një lexim i shkëlqyer për verën tuaj, ju a rekomandojmë. Ju faleminderit. Faleminderit juve dhe faleminderit për promovimin e publicitetit. Faleminderit, ishte kënaqësi vërtet. Është vërtet kënaqësi. Mirë, jemi në fund të emisionit, ishte gjithçka për ditën e sotme, është ditë e premte. Ju urojmë një fundjavë të këndshme, shtuna do t'jetë mirë, premton për plazh, të dielën gjithsesi shfrytëzojeni për të pushuar, sepse ristartojmë sërish të hënën, do t'jemi këtu me Dita Jonë në orën 7 si për herë për të bërë shoqëri në mëngjeset tuaja. Mirupafshim. Mirupafshim, Alba Alizhani dhe Ditari pastaj. Unë jam Aurora Minga. Dhe unë jam Blendi Salej. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, Klikoni subscribe. regjistroni.